Zonja dhe zotri, përshëndetje, jemi sërish në ora sport dhe diskutojmë për futbolin, do të diskutojmë për ekipin kombëtar i cili do të luajë në Spanjë ndeshje miqësore me Katarin, por natyrisht nuk do të jemi ne në kampionatin botëror, do të jetë Katari, do të jetë vendi që do të organizojë këtë event i jashtëzakonshëm. Pra, gjithsesi ne na vjen pak arom botërori, do të diskutojmë për kategorinë superiore, Bizenc superiore, e cila ka pasur rezultatet interesante në mesjavë, gjithashtu është luajtur kategoria e parë. Kemi edhe tema të tjera shumë interesante. Do të jem sërish në shoqërinë e Dorisa Geçanit. Mirëmbrëma Altin, përshëndetje të gjithëve. Është stil. Faleminderit. Në fakt, më zë po pres të them drejtën këtë javë, pasi kemi shumë për të diskutuar gjatë kësaj jave që vjen. Kemi për të folur. Kur vjen kontarja e ke qef. Patjetër të jetin. E kush nuk e ka qef fundja. Po, okay. Kemi për të diskutuar për këtë miqësore e cila me zorë për e presim gjithë, do diskutojmë dhe për Abiznes Superiore, të gjitha këto me tëftuar që kemi këtu në studio. E në Skarqo, gazetar, mi mbrëma dhe mirë se erdhët. Eduard Gjupa, trajner futboli, mi mbrëma dhe mirë se erdhët. Lelson Hysa, boksier, mi mbrëma dhe mirë se erdhët. Dhe i peshave shumë të rënda. Heavyweights? Heavyweight. I thonë ata, kurse ne i themi super rënd. Super rënd, po. Super rënd, dhe jemi në regullë. Vjosana Nozlaku, gazetare në Vision Plus, mi mbrëma dashur dhe mirë se erdhe. Mi mbrëma, faleminderit për ftesën. Silvo Zogaj, futbollist i ekipit të Kastriotit, mi mbrëma dhe mirë se erdhët. Bëse nga trove njështë të gjithmonë të thuj Silvio Berlusconi, a djege, të presidentit. Më thotë gjithmonë, sepse të Milan në ka qefë Silvio, më thotë gjithmonë Silvio Berlusconi, të thotë. Karriere pa parë, të me Milanin, kur diskutojmë zyrë. Mirë që se ka trajë, okej. Drilon Gjepolari, gazetar në Ora News, mi mbrëma dhe mirë se erdhët. Mi mbrëma. Drilon, si e ke parë gjithë atmosferë, me që ke zbritur sot nga studio paralele dhe ke ardhur këtu? Është burën e të ndryshur edhe pozicionet. Po, po, dhe Silvio gjithmonë thotë du pozicionin tim, thotë në pushë, nuk e ka... Ok, jemi futur në atmosferën e ndeshjeve të ekipit kombëtarë. Është një ndeshje e rëndësishme me Katarin, vëndi i cili organizon kampionatin botëror, merë pjesë në këtë kompeticion dhe është një test shumë mirë për futbolistët e kampionatit shqiptar, cilët duhet të regojnë veten për të bindur trajneri reja që meritojnë të kenë një ftesë edhe në ndeshjet miqësore, cilat janë vërtet miqësoret e vërteta, pra me Italinë edhe me Armeninë që do zhvillojnë në Albania, por pse jo për të qenë pjesë edhe e listës në ndeshjet në vazhdim në fushatën kualifikuese. Sigurisht është një moment i rëndësishëm për futbolistët e kampionatit shqiptar për të treguar potencialin e tyre, por pa tjetër që do tjetë një test i cilin e do të kemi më shumë mundësi që edhe ta shohim, pasi në ndeshjen me Katarin, ndeshjen e kaluar me Arabinë Saudite, nuk patëm mundësi që ta ndiqnim për të pasur edhe një analizë më detajuar se çfarë ndodhi me futbolistët, se si ishte performanca e tyre, pavarësisht e lojëve nga trajneri i reja pas ndeshjes. Kjo do jetë një test që mbetet për të parë. Okej, do të shkojmë edhe Marinën e Vojsanës një okej, një mendim parë përsa i përket gjithë saj situate. Atërë, duke qënë se kombëtaren nuk e kemi parë në ndeshjen e kaluar, si që tha dhe Driloni pak më parë, atërë me zi presim këto ndeshjet miqësore që ka, sepse jam shumë kurioze të di se si kanë reaguar dhe çunat që kam grumbulluar reja, duke filluar që nga djemte e Tiranës, Partizanit, që kam lojën e tyre dhe grupin e ri që ka kryuar reja. E kuptaj. Për që kur gazetarët sportive janë ti informuara? Shumë falim derit. Zhupa, pikrisht për ekipin kombëtar. Unë e shikoj, në basë është një autokritik që bën reja në lidhje me kampionatin shqiptar. Në basë është vonë, mendoj. Po? Do t'i që bërë më shpejt, sepse ka dhe lojtarë cilët janë cilësor. Naturisht, duhet kishe bërë afrime e direja, sepse ka pas mundësira. Ka pas mundësira dhe dyta, ka dhe i logikë që nuk mund të marrësh një lojtarë cili, pamërsisht se është në grupin për bërë skuadrës 20 apo 30 lojtarë cilët janë devidentuar, por në momentin që një lojtarë nuk losë, nuk ka minutat e duora, ka një kriterë ekipi kombëtar që do 70% të ndeshjeve të klubit. Që që mendoj që duhet kishe marrë dhe nga kampionati shqiptar më shpet, lojtarët kryesor që janë spikatur, që ofë ke klubet kryesore, o Superliga ka nivel, mendojnë. Kurse përsa i përket përsa i Marbejës, qyteti bukur, një ndeshje që mund tjetë më shumë... Ke qenë Marbeja? Kam qenë Marbeja, është qyteti bukur. Për qarë shquat? Shquat për turizm, shquat për nivel të lartë përsa i përket pjesës turizmit, qoftë nga sistemi
i rezidencave, po qoftë edhe në pikpamjen e jetës natës. Ka një klim shumë të mirë, ka resorte shumë të mira dhe për stërvite, shkojnë shumë klube elitare atje dhe mendoj që edhe Katari ka zgjedhur këtë qendër për të bërë ndeshjen me ekipin kombëtar shqiptar. Çka miqësorë luksi. Miqësorë luksi dhe paska edhe park. Mund të festojmë pas miqësorës. Po mendoj që do ketë shumë shqiptar se ka në pjesën e asaj zone ka shumë shqiptar që mendoj që do ketë interes besoj. E no, se e lam në mes. Është një ndeshje që për mendimin tim ka vlerën vetëm për futbollistët e grumbulluar, të arrin të tregojnë atë çfarë din të bëjnë, atë çfarë mund të japin teknikut nëse i bën një thirrje tjetër, sepse në aspektin e zgjedhjeve bie jashtë kontingjenti me të cilën Reja do të luajë qoftë me Italinë, qoftë me Armeninë apo edhe në fushat do të jetë krejt tjetër, kështu që nuk është se kanë i vlerë as për eksperiment, as për provë. Është një ndeshje që do t'i vlejë vetëm këtyre futbollistëve dhe është një promovim që i bëhet kampionatit tonë, sepse duke qenë 22 nga 23 lojtarë të ardhur nga kampionati jon, është një promovim që i bëhet dhe një mundësi e tyre për të dhënë të kuptojnë edhe trajnerit po edhe të tjerëve që edhe ky kampionat mund të ketë element të duhur për ta pasuruar kombëtarën tonë. Okej, Silvio, ka ky kampionat futbollist që mund t'i shërbejë ekipit kombëtar në këndvështrimin tënd? Po për mendimin tim, shumica prej atyre mund t'i shërbejnë ekipit kombëtar. Unë shpresoj që këtë ndeshje të gjithë nga çunat bëjnë paraqitje sa më të mirë që edhe trajnerët shikojnë se cili nga ata mund të përshtatet skemave që ai do luajë në ndeshjet eliminatore. Edhe shpresoj që t'japin sinjalet më të mira se edhe ne në vjen mirë kanë marrë futbollistët e Superligës. Kanë marrë goxha lojtarë. Edhe jam dakord me pjesën që tha Eno që është më shumë edhe promovim për ata vetë, por shpresoj që t'i shërbejnë edhe atyre personalisht që... Për shumë, ja, bëj pyetje zem se ti e, le të themi, Edi Reja në këtë moment. Këtë do thoje ti mund luajë 11 që ja, ekipit kombëtar? Do doja ti isha Edi Reja, po... Dakord, me dakord, nuk e përcaktojmë në politikën. Po... Ti për shumë një lojtar që thoje, shiko, këtë të 11 që ja futet, sepse është super lojtar. Po më thënë drejtën... Se ti shikon dhe më mirë se ne. Jënë stërvitje, flet me shokët, është gratë lojtar... Për qenë realist, lojtar që po lujnë 11 që të komtarës, që janë lujtë ndeshje eliminatorë, po lujnë nivele shumë më të lartë, adhe se Superliga, edhe besoj që janë lojtarë më të mirë që kemi. Pa. Por që se do veqoj e lojtarë nga ato që janë të gëmullun për këtë ndeshje, mendoj që Gjigja, besoj me kampionatin që përbën kampionat shumë mirë. Është super, e? Po, edhe mendoj që mund t'i afroj edhe me skemen që lunë në dy sulmus e direja. Mendoj që si një sulmus i fshet që vjen nga via dytë, ka vopsirat. Mendoj që t'i përstohet edhe i mirë. Ne duhet me lojtarë që t'na bëj që të godasi, sepse nuk kemi shumë raste, dhe kur të godasi mirë, po që ta qoj knockout. Ka dhe diçka. Dhe ke parasur një sekund, Zhupa, të lutem, vetëm. Me që jemi të knockouti dhe... Dhe se... Jemi dhe me Nelson Hysën këtu. Nelson, përshëndetje dhe mirë erdhe. Mundohemi që të kemi edhe pjesë të boksit, edhe të sporteve të ndryshme, e shpeshherë volejboll, le të themi basketboll. Nuk e kemi çdo ditë dhe shumë kënaqësi që të kam në studio. Faleminderit. Kënaqësia është tonë jona, edhe i vlen me të falenderoj për pjesën e gjithë ekipeve të tjera, jo vetëm të boksit, për gjithë sporteve të tjera që i bëni pjesë panelit tuaj kaq të bukur dhe këtij emisioni kaq të bukur. Faleminderit. Faleminderit. Megjithatë, do shkojmë te boksi, do shkojmë në ndeshje se ke dielën tjetër në Durrës, drilon ndihmon pak. Po, është një ndeshje shumë e madhe, vjen Danny Williams, një boksier. Danny Williams era ai që ka nxjerrën pension Tyson, ka qenë një ndeshje e madhe që ai ka bërë, por ka pasur performanca, ka dalë kampion Anglie, i treti në Europë. Do shkojmë tek kjo, mos japim shumë detaje. Kur është, domethënë, si ndeshje? Është ditën e diel, të dielën që vjen. Në Durrës fillon i gjithë aktiviteti në orën 18:00 në Pallatin e Sportit Ramazan Jala, do të jetë një show i vërtet. Do të ketë s'ka biletat atje, çfarë mora vesh? Biletat janë shitur, kështu kanë avulluar. Në çfarë ka interes ka për këtë ndeshje? Në fakt është jo vetëm kjo ndeshje, janë 2-3 ndeshje. Ne do shkojmë te kjo tema, se këtu ka shumë pseudo ndeshje. Në këtë vend ka shumë pseudo ndeshje, vëlla. Jam lodhur me këto. Nuk e di prandaj do të bëj disa pyetje të forta në pjesën e dytë. Po me që jemi te futbolli te ekipi kombëtar duhet të pyes pak, lutem. Je tifoz me futbollit? Po,
Shkodron mos me kenë tifoz, në aty ko linë futbol, në Shkodrë në Shqipëri, të shumë, mos jam tifoz. Në futbol, jo. Bile se parë që reja kishtë grumullu, dy djem Shkodron, janë të dy djem që unë i kam pas në zonë, sa paka shumë të në shkollë. Po? Janë në shkollë të mesme, një jetër në shkollë të lartë, i kam lanë mësim dhe më thonë, janë dy djem të shëmullor, edhe me që me saj një funë futbol, se nuk është fusha e me, janë djem që i nevojitën komtarës futbolit, edhe i uroj vetëm suksese. Gurishta dhe... Edhe Margu, po kush ishte më më rejtë? Ja, me Ale e Haka. Gurishta dhe Haka, edhe Haka. Ta janë të dy Shkodranë. Janë me gjithë më djenë pozitiv. Po, dy mrojtësa, bese që do i vlenë edhe ekipit komtarë, edhe uroj suksese. Gjenë pak e direjnë që ka thënë press conference për para kësaj ndeshje të rëndësishme, që kemë tra njën ekipit komtarë, pra në deklaratën e ti para ndeshjes me Gatarin. Trajneri i Shqipërisë Edi Reja foli në konferencë shtypi për miqësorën që Kuqezin do të zhvillojnë kundër Katarit, një kombëtare që merr pjesë në kampionatin botëror. Me përjashtim të Kristal Abazit që luan në Superligën Turke dhe Arlis Çalës që aktivizohet në Kosovë, pjesa tjetër e grupit është me futbollistë nga kampionati shqiptar. Duke analizuar listën, Reja tha se Katari është një shans i shkëlqyer për futbollistët superiores për të treguar vlerat. Duhet bëmi paraqitje të mirë dhe lojtarët kanë një rast për të treguar vlerat e tyre dhe për të na bërë kënaqë gjithë, por sigurisht e njëjta gjë vlen edhe ndeshjen me Italinë ku kuptohet motivimi është diçka tjetër, gjithë do të duan të luajnë, gjithë do të bëjnë maksimumin sepse kuptohet luajmë me një kundërshtar shumë nivel më të lartë, qoftë edhe me Armeninë, por për mua është e rëndësishme që ne të tregojmë vlerat tona. I pyetur nga Ora News se çfarë i penalizon futbollistët që luajnë në superiore të jenë pjesë e kombëtares, Reja u shpreh. Allora, la mia valutazione sul diciamo campionato luadese dico che sia è molto sigurisht vlerësimi im për kampionatin është shumë pozitiv, ka shumë aspekte të mira kampionati shqiptar, ashtu siç ka edhe Maksit e veta. Pra aty ku duhet të vëmë kishin plagë është të punojmë me të rit, të punojmë shumë me bazën sepse lojtarët kur vinë në moshën 17-18 vjeç, po themi e kanë marrë formimin e tyre dhe në këtë fazë thjesht mund të përmirësohen diçka, por sigurisht baza shumë e rëndësishme dhe është fokusi në Shqipëri duhet të jetë pikërisht te futbolli i të rive, i moshave që të punohet mirë për të formuar lojtarët sidomos në aspektin taktik sepse kam parë shumë lojtarë në ndeshjen e fundit me Arabinë Saudite që vinë në kampionatin shqiptar fizikisht ishin shumë mirë, por kur vjen puna më pas te pjesa taktike apo mungesa eksperiencës, sigurisht aty ato e tregojnë që kanë një problem, por do të jemi më shumë kompetitiv. Lidhur me shanset për të kualifikuar në Europian, Reja insiston se mund të arrijnë këtë objektiv nëse shmangin gabimet dhe mendimadhësi në fush. Kam shpreh gjithmonë mbindjen që ne mund të luajmë shanset tona për të arritur një kualifikim në finalet e Europianit 2024. Sigurisht kemi përpara Polonini, një rival shumë i fortë, është kohë të flasim gjatë, edhe Çekia po ashtu është një kundërshtar shumë i fortë, por nëse ne arrim të bëjmë atë që ne kemi thënë vazhdimisht, përmirësojmë defektet tona, gabimet tona, ne mund të jemi kompetitive dhe mund të luajmë deri në fund mundësitë tona për të kaluar Çekinë në renditje dhe për të dalë të dytët. Pjesa e mentalitetit që ne mos jemi shumë se ndonjëherë tregohemi edhe mendemdhej me veprimet tona në fush, kjo duhet rregulluar dhe duhet është vetëm problem që mund themi që kam parë te kombëtarja shqiptare ndërsa të tjerat mund të rregullohen. Shqipëri-Katar zhvilloi të mërkurën duke nisur nga ora 18:30 në Marbella të Spanjës. Mirë, jemi rikthyer në studio. Kjo ishte gjitha çfarë tha trajneri i kombëtarës tonë zoti Reja. Gjupa, çfarë mendon? Ja, unë mendoj dy gjëra, do të thonë, trajner me drejtë, do të thonë, jep nota maksimale kësaj ndeshje, me lidhje me lojtarët cilët kanë përbërje. Po. Tani janë dy gjëra, do të thonë, shumë esenciale që Katari, skuadra e cilën merr pjesë në kampionatin botëror. Kështu që do ketë shumë sy nga gjithë bota, sidomos në pjesën e menaxhimit. Kështu që lojtarëve shqiptar, të kampionatit shqiptar, ju del për detyrë që të karikojnë maksimalisht dhe të bëjnë më të mirën. Qoftë për skuadrën, po qoftë edhe për veten e tyre. Nuk jepet më shans më i mirë se sa ky rast. Sever, Katarin për shkakun, meqenëse është kampionat botëror, shikojnë të menaxherë atje, natyrisht. Po do ketë shumë atje plus që pasaj ajo zonë aty ka domethënë një performancë shumë të madhe menaxherë. Sa kanë në Marbella aty, vëllai, një fke me detaje. Po
Po tani, ne nuk kemi dalë sot në trek. Po më kjo zotot që ke bajnë në çdo lloj ishulli të botës. Ti mund të ke dalë trek shumë herët, natyrisht, por çdo ishull. Kam pas fatin që kam bërë një dy turne edhe në Barcelonë edhe edhe kështu që që ke zonë influencës. Po, ajo është në pjesën poshtë, Malaga, dhe pjesa Malaga është shuat. Erin, lutem dhe listën e ekipit kombëtar që kanë pak djemë që janë grumbulluar dal nga dal. Me gjatë do të pyes, Eno, përsa i përket kësa liste, kene i pretendim dhe? Personalisht? Ja, kam përshtypjen që në listë janë emrat më të spikatur të kampionatit, edhe nuk është e let të kontestosh një listë të grumbulluar nga superiorja. Sepse elementet më të spikatur dijen, trajneri tenton të jap më të mirën lojtarve të kampionatit ton, kështu që besoj që janë përzgjedhur ata që janë më të spikaturit. Plus, minus, mund të ketë në një, por janë në lojtarë në nivellet barazvleshme, po themi. Ata që janë më të spikaturit janë aty, nuk mungon askush, keqardhje për ndonjë që është i dëmtuar dhe nuk mund të ketë qenë pjesë e ftesës. Kusim pak në shoqërinë tonë edhe e opinionistin e sportiv Tami Kona. Tami, përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Duaj një shpjegim. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Duaj një shpjegim analitik të gjithë kësaj, le të themi, liste e kuqezi dhe këtyre ndeshjeve të ekipit kombëtar. Po të referohem të takimit të zhvilluar në Arabi, unë do të toja mbate, është diçka pozitive që i vlen ekipit kombëtar, se të futbolistët e kampionatit e atë superiore, sigurisht do të jenë, ka mendimin, do të jenë më të pranitën në ekipin tonë kombëtar, por nuk do të jenë të pranitën për të ketë anës në medike, se të shpeta ta kanë qenë futbolistët i përvejnë listë të 25 futbolistëve, historikisë të të kënë, një aftonë që një futbolisti dhe i superiore tonë të largohet për 3 muaj që të të kampionat të uaj, ajo i zden ati që të rikëthet në ekipin tonë kontarë. Ta me ndimi që shumë futbolista nuk është janë formuar në për ekipet jatë, ka stale qëtë për futbolistët që urdhuni, apo futbolistët tje që ka njëkur me kampionat të qëtarë, ka njëkur jatë dhe rafi mështë që të fikë dëpërja unë është rafi urdhuni që vetëm 3 muaj ekipi që të shkua në Kroatia, ajo të jemi ekipi kontar. Ajo që të duhetem është ekipi kontar, sigurisht me detarë që ka, në ata detarë që të bërë ekipi kontar, nga skuadra që gjithë sistem që i bërëja, që i kumbla nga Roma, unë kam të në gjithë mund e i përshërisë që është një duks për ekipi kontar që temi ta futbolista, por dhe atë disnë të bëjore, sigurisht ka të performantën e vetë, nuk them se jemi një kampionat që mas kubave të Evropës të këti viti kemi rëndë poshtë përshaj për këtë rëndikës të kampionatëve në Evropiane, por me gjitha të, unë do të dhe që ka futbolistë që ndoshta duhet t'jenë pjesë e ekipit kombëtar, do mos për edicionin e ri, ku sigurisht me një pranjerë ndoshta, unë gjithmonë e temë që për mua pranjerë e ka përmunduar që ikim e vetë, dhe ndoshta të pakëtën për një storë në Italinë, ka mundin që duhet t'jitë një pranjerë. Pasaj, do ishte italiana, do ishte shqiptar. Sa do ngellen nga këta tami në letemi të ajo sita e madhe që do ketë ekipi kombëtar, sepse janë dy ndeshje të djemve nga kampionati shqiptar, në fakt që ne kemi dhe errësirë mediatike, sepse këto ndeshje nuk transmetohet dhe nuk dalim dot në konkluzione. Si me ndonë, sa do tjetë e vështirë që të ngellet në një element aty? Kjo është një analizë që bëhet qënë me amendime, sepse edhe golat në vinë me celular, falantarëve të komitetit në vinë me celular, është gjë pozitive, sigurisht, kjo nuk varë nga federata. Fatkesisht dhe ndeshje me këtare, nuk do transmetohet, apo jo? Sigurisht të dy ekipet pretendente, Arabia Saudita dhe Katari, normalisht që nuk duan të bulojnë skemat e që tja u shikojnë kundështarëve. Normalisht kemi të bëjmë dhe dy ekipet më të mirë anë bërë.
Tani unë nuk e kuptoj si mund të jetë kjo. Tani të luash me Gjermaninë dhe të mos kopjojnë skemat e Gjermanisë, ndoshta Katarit, Arabia, ndoshta çu e ka menduar, por kur mbushet arka e federatës, për ne pozitive është gjithë gjëra. Mbushet arka e federatës dhe pastaj do të kemi lojtarë të Superligës si duhet. Për sa i përket asaj fitë tuaj të thatë që nga fita e këtyre dy mbesjeve sa do të përfundojmë, mendoj se dy duhet kemi duhet të formojnë 25-in e kombëtarë tas. Është pozitive kjo. Tami, sa duhet ta mbyllim dal nga dal për ta përfunduar të gjithë. Këtë lidhje e Skype, sot është dhe i ditë e veçantë, apo jo? Sigurisht aty, në unë në rrasë parë njerë dhe të qenë se mje për të rrasi, sot është, sot do të mbush të 60 vjetë, një nga datëtarë dhe komentatori i Kosta Grillo, që ta të në për parë një muaj mbush të dhe një vitë që është nda nga jeta, nga COVID-19 dhe në dhe të qenë se mje për një për të rrasi, në për një për një për një për një për një gjithmonë edhe të kjo është një 60 vjetor dhe posta të do të mbush të 60 vjetë. E pa besueshme se është mik e gjithë studijës, gjithë ne që jemi këtu, Kosta ka qenë, Kosta Grillo ka qenë i mik vërtet, shpesh herë i prezent në emisionet e Radio Televizionit Ora dhe Ora News, ka qenë me komentet e ti, duket e pa besueshme. Sigurisht të duhet të thoja, nuk e duhet të parënderuar në parë, dhe në emisionin të në të në të fitohën dhe thoja që është gjithë luks, që ne falë, ne gazetarët, falë të profesionit që kemi, na jepet mundësia të dalim në televizore dhe edhe sigurisht që këto figura publike, edhe të i bëjmë edhe të kanë përgjetore, qoftë të lindjes, qoftë të degës, por unë kam mendimi sot që është gjithë të cenuar, se të postat do të mbajt mënd, një gazetarë, sigurisht... Komendator fantastik, naturisht, një zë i veçantë. Alpina, ja se kam dhe e në tjapi dhe i mendimeno, po. Timbri dhe ritmi që kishte Kosta e bënd të unik në mënyrën e të komentuarit ti. Kështë që unë kam nostalgji për atë zërin pak të ngjirur, por aq melodios në të dëgjuar. Dhe më mungon shumë, jo vetëm për komentin e ti, por edhe për batutat. Kosta s'ka qenë vetëm Shqipëri, për ka qenë dhe në Greqi dhe në Qipro, shumë i... I njohur, ka qenë një djalë, du më thënë, jo vetëm gazetar, po enciklopedik përsa i përket mënyrës e si i trajton të temat e futbolit. Ja nga i fjali vetëm, sepse është një miki ma si na mungon studio tonë, po drilon. Zëri Kosës si mungon jo vetëm familjes, por edhe futbolit shqiptar. Ka qenë një njëri i jashtë zakonshëm, si që ishte dhe si komentator. Të gjithë kemi shumë kujtime me të dhe shpesh ne kujtojmë për atë që i ka lënë pas. E gazetarëve Kosën, jeni rritur me zërin e Kosta Grillo. Apo jo Silvia? Tjetër që neve në mungon se jetë shumë rritëm edhe një aksion sa do i parazim që ti ishte duke si ku ishte i parazim. Ja, Kosta ka qenë me gjive. Po them që mungon... Nërqon të boksi nuk ka qenë prezent. Jo, ka qenë prezent. Ka qenë Ahmet Bugolemi. Jo, ka qenë edhe Kosta bashkë me Ahmetin biles. Të boksi? Shumë herët, po ka qenë të boksi biles. Më ka përmo një në intervistat e para kërë këtheva për kampionat e Europian. Po që një pare që më ka ardhë, më ka bërë një intervjist shumë bukur, biles, edhe sot e kujtojt intervjist, bashkë me Ahmetin, edhe të janë të dy për... E, tani e, shumë është, mirës. Altin, ka kënë shumë i konë shumë, më thëmë. Po, vetëm të rikujtoj dy momentet, ndoshta, Po, tami sepse jemi me kohën keqë. Po, duha të rikujtoj dy momentet me historikë... Shkur di mirës të lutëm. Të komtarës tonë, me atë do them, ku mi afton të përmëndim Balaj ka shënuar në Portugali dhe Shqipëria në basë fitores në Armeni, Zëri Kosës, më në fund ka një herë të parë për Shqipërin dhe Shqipëria është në kampionatin Evropian. Vetëm të dy momente, e shqipojtë që në Portugalis dhe e përfundoj me Armeni. I falenderoj të gjitha ta, të rikujtojmë gjithmonë, ne kemi qka që Kosta vërtet nuk është fizikisht një biznes, por Kosta me zërin e ti është i pranishëm. Absolutisht, absolutisht. I paruar do tjetë kujtimi ti. Do të mbetet zëri komtarë. Absolutisht. Falenderoj për këtë lidhje, për mendimet e ekipi komtarë, na kujtove dhe i kolegë që sot do festonte 60 vjetorit. Falenderoj, Tami, që ishe dhe naturisht do jemi sërish. Falenderoj. Dhe i përshëndes të gjithë të tuajnë. Okej. Me gjithë të ne duhet të shikojmë nga moment i moment, se qëfar të të direja në një foto e rinë, dal nga dal, të nxirim në monitor për kampionatin shqiptar, sepse është një temë interesante. Në fakt,
Gazetari i Ora News, Drilon Xhampallari, ka qenë në Durrës, i ka bërë një pyetje interesante, dhe përgjigja e Rejës është kjo. Kabinati shqiptar është shumë i vlefshëm në aspektin e forcës, agresivitetit dhe temperamentit. Ajo që kam dalluar është që kam mangësi në aspektin teknik dhe të spostimit lojës. Nëse do të përmisohen aspektin teknik, do t'jenë në i nivel tjetër, thot trajneri Edi Reja, përse e përket lojtarve të ekipit kombëtar Zhupa. Si, në spostimit lojës, do më thënë në qëfar terma që ka thënë? Ka thënë në lojën pa top, në lojën me top, apo ka thënë në grup? Drilon Xhampallari ka qenë konferencë, për ne e kam këtu studio dhe Atëherë ka qenë në gjitha aspektet e lojës, dhe kjo ishte një... Pasia i foli me lojën, në fakt, për performancën që ka pas ekipi kombëtar në misoren me Arabinë Saudite dhe i kërkova që një përgjigje më të sinqertë, se çfarë ai mendonte sinqerisht për ekipin kombëtar dhe tha që problemi më i madh i futbollistëve në superiore është fakti se kanë mungesë në aspektin e përgatitjes teknike. Dhe kjo nuk mund të bëhet tani kur është 22, 23 apo 24 vjeç. Kjo gjë bëhet kur është 15 vjeç. Dhe tha për këtë ne duhet punojmë me të rinjt, duhet punojmë me moshat. Kam ndjekur të tha dhe ekipin U17 dhe kjo është edhe një kampanë alarmi, fakt që duhet trajtuar më gjerë. Për faktin e vetëm se ne duhet japim më tepër prioritet moshave, duke filluar jo vetëm nga ekipi kombëtar, sepse janë 2-3 javë, janë grumbullime, të bënd të ndryshme me aktivitetet të UEFA-s, por tek moshat. E kuptoj Zhupa? Jo, mendoj që ai duhet të nxjerrë konkluzionin në këtë ndeshje që do bëhet. Në pjesën teknike, ato janë cilësi individuale ke lojtarët, por për sa i përket ekipi kombëtar më shumë punohet në pjesën taktike, mendojën. Pjesa taktike është ajo që i vë theksin ekipit kombëtar. Kurse në aspektin tjetër pasaj, ndeshja e nesërme mund të jetë më i qartë trajneri, sepse mbase edhe vetë performanca e grupit do ketë më shumë prurje nga kampionati shqiptar dhe mendoj që edhe mentaliteti lojtarëve brenda do jetë më i thjeshtë për sa i përket ndërthurjes së shkollave tuaja që vinë ekip kombëtar nga jashtë dhe shkollës shqiptare. E kuptoj. Eno, natyrisht Reja ka thënë, shiko, mbase edukimi futbolistik mungon në moshat e reja që... Shiko, në Shqipëri mund të mungojnë... Tjen element të vlefshëm. Në Shqipëri mund të mungojnë shumë gjëra, po flasim në trajtimin total të një futbolisti. Por, nuk besoj që këto mangësit janë teknike. Pra, në qofë se një futbolist ka cilësi individuale ose jo, kjo është një histori tjetër. Po, përsa i përket punës që bëhet me moshat, deri sa këto futbolist dalin në dritë, po them, unë mendoj që bëhet goxha mirë. Po shikoj ta themi pak, sepse nuk është vetëm një rast i futbolistëve me moshë të re, që shkojnë dhe transferohen nga kampionati ynë, ose nga akademitë tona në Kroaci. Pra kjo të regon që kualiteti dhe puna që bëhet është e mirë. Pastaj, mangësit që ka futbolist shqiptar, ne i dim të gjithë, dhe këto... Po themi mangësi që mund ketë një futbolist... Shiko, sepse unë shikoj futbolist që janë në superiore, kam probleme me kontrolën e topit dhe marja në koncept. Shiko, sepse unë them që para të vitit 90, në bëjë një punë shumë e mërë mirë në, letë themi, stërvitjen që i bëjë fëmive. Ka qenë filtri më i madhë për sa i përket. Ta një problemi, 17, 18, 19 vjeqë, ajo është term e gabuar, sepse në atë mosh, futbolist ishë formuar. Mosha 14 vjetë. Këtë pësëm? E ka thënë Reja këta. Shu ka thënë? Jo, e ka thënë teknikisht. Nuk besoj se ka thënë. Kjo është? Kjo e ka thënë një sekund. Jo, nuk besoj se ka thënë. Shu ka folur Reja? Êshtë eksaktisht që fa ka thënë Reja. Oke, Reja ka thënë. Fokusin në Shqipëri duhet jetë e futbolli moshave për të formuar lojtarët në aspektin taktik. Duhet punojmë shumë me të rinjt. Ndryshon. Po pra, taktik. Edhe njerë, fokusin Shqipëri duhet jetë të futbolin moshave për të formuar lojtarë në aspektin taktik. Duhet punojmë shumë me të rinjë në futbolin bazë. Një lojtarë kërë është 17, 18 vjeqë, 19 vjeqë, është postuaj se i formuar. Më pas maturohet nga ana fizike, por me ndërrisht është i formuar. Ne do të diskutojmë për gjitha këto, dërisa por... Pas publicitetit, direkt. Këthemi në pjesën e dytë. Mirë, jemi rikëthyër e lam tek Edi Reja për grupet e moshave. Po, Eno. Jo, është ajo që thash unë dhe po e përsëriste dhe Edi është që futboli
Deri në një mosh, po themi 15-16 vjeç, futbolistët ta janë të shkëlqyer. Firot që ndodhin, vinë më mbrapa, dhe nuk lidhen fare me pjesën teknike, por lidhen me problemet që ka Shqipëria në total infrastruktura e para. Kështu që për detajet pastaj është unë po lexoj ndryshe. Ai thotë e ka pjesën ke pjesa taktike, pjesa taktike. Po, pjesa taktike ka shumë të drejtë. Nuk kishte lidhje me teknikën fare. Nuk ka të bëjë thjesht vetëm me treningun, ka të bëjë edhe me infrastrukturën, sepse ka shumë skuadra që formohen teknikisht. Shqipëria ka shumë talenta, do më thënë nga mosha 12 dhe në 15 vjeç. Por në momenti që dalin në nivellet larta, duhet ekskluziviteti një terenit mirë që të vendosen. Dhe kjo... Ta pyse dikon... kam direkt në studio, po. Mësuaj që ndodhë. Po, në ratë parë... Silvio. Tek pjesa teknike jam dhe në dakord me personin që nuk është mungesat e pjesa teknike të lojtarë shqiptarë. Edhe me lojtarë që janë transferuar nga Superliga në kampionatet tia jashtë, që kemi edhe miqësi me to dhe kemi fojt problemi, kërësor, edhe për ata që edhe mund kënë njëtë përpara dhe që nuk kënë njëtë, është vetëm ritmi nga ona fizike. Ritmi në kampionatet tjera është shumë i lartë se në kampionatet shqiptarë, po jo që qalojnë nga ona teknike. Pastaj të pjesa tjeder, të pjesa... Ti kur një veprim e bën në 100 sekondës dhe këtu do 2 sekonda, ashtu dhe unë ndaloj topin me 3 erë, pa jo, detaj është... Problemi është, shikon, në shumicën e kohës, futbol je pa topin, jo... Jo me topin këmë, kështu që pjesa e ritmit... Ma mështu se këtu luj pa top, vetëm kamerat shqiptar nuk luj pa top. Gana taktike... Kamerat shqiptar nuk lëvizin, jo, aqë është pjesa... Nuk lëvizin, ome. Pjesa taktike që dha për sori. Si? Shumë drejtë, e thot reja. Mësuaj, i futesh dhe ti taktik, dhe në fakt... Jo, Sana, jetë taktika, mundesh e? Unë mendoj që problemi fillon që nga moshat, sepse nëse një lojtar këtu në Shqipëri njërë duhet regjimi ushqimor pa tjetër. Të pyes është lojtarët e vegjël që vazhdojnë futbollin tashmë nuk e kanë akoma regjimin. Edhe normal. Për çfarë? Për regjimin ushqimor, duke filluar që nga tani ne kemi të taktikë re, si më çote kuzhina tani. Jo, jo, e ka që nga fillimi. Si ka drejt? Po ka drejt. Tek regjimi ushqimor, sepse ka të bëjë fiziku shumë. Dakord jam, dakord jam me ty, po. Po. Atë përpiç se kam mbaruar. Jo, mos mësuaj. Dhe nëse një lojtar nuk vazhdon një regjim të caktuar, qoftë në servitje, qoftë në ushqim, qoftë dhe nga ana mendore, atëherë kur të arrit një stad, siç janë dhe futbollistët sot në superiore, siç edhe Rea ka një mungesë aspekti taktik, mendoj se po. Jam dakord me Rea këtu. Nelson, sepse ti je pjesë e sportit, je profesor, jep gjeneratave të reja, i mëson, jo vetëm boksin, po i mëson dhe sportet në tërësi. Ju jepni dhe futbol atje, jepni dhe basketbol. Ju jeni në shkollë, apo ja? Universitet sporteve, po. Universitet dhe në shkollë keni, mërë pare. Jam prapë në shkollë. Qa ndodhë, pse ne nuk i mësojmë, nuk i edukojmë, do të qenë moshat e reja, që elementet teknik, kur të vinë në, letë themi, në salonet e mëdha të futbolit, të jenë të dukshëm, por ti shikon që ato e gërvishin topin, e masakrojnë disa futbolist, nuk e përkëdhelin do të. Shiko, unë nuk di me të folë në anën teknike ose taktike të futbolit, por kam vërejt shumë djemë, edhe prapë më ngellit ato shkodronë tonë, që i kanë dalë jashtë, prej kampionatit tonë kanë shku jashtë dhe kanë shkëllqy. Unë di me të folë për boksin që... Tani vetëm të shkodronë, mos më rritë, tani më shumë në kanë. Unë për rritë djemë tonë, unë për rritë djemë tonë, pa allë djemë tjerë. Ka bolë shqiptarë që po shkëllqenë që kanë fillun kampionatit shqiptare. Kanë fillun kampionatit shqiptare, kanë edhe po ecin jashtë, kanë bashkë shumë gjatë njërë. Me rejen që thot pikrishtë këtë... Ka këto fraza që ka përdorë, se ka apur tep diskutimi gjithë kjo konferencë, e no. Shikon, kjo që do thuaj që diçka çalon në Shqipëri, kjo është evidente dhe ne dim gjithë që diçka çalon në Shqipëri. Tani... Këtu është çalen shumë gjëra bërë punë. Taktika është në bazë edhe të nivelit të futbolistit për cilin po flasim. Pra, jo të gjithë futbolistët kanë të njëjtën prirje për të qenë në nivelin taktik të jashtëzakonshëm. Pra, kemi lojtarë që janë taktik, kemi dhe lojtarë që nuk janë taktik. Dhe mos harrojmë që lojtarët tanë më të mirë janë pjesë e kampionateve të huaja. Pra, në çdo kampionat, në qofse ne do i heqim lojtarët më të mirë, niveli do ulet. Kështu që kjo dihet që kampionati ynë ka një problem, dhe problemi është jo vetëm me eksportin e kualitetit që ndodhë, por edhe me problemet e pafundme që gjenë këtu. E kuptoj.
Kështu që mua nuk më duket në një temë e jashtëzakonshme kjo që ka preja. Ajo është vetëm që ta zbuzimi çik sepse drilon, jo, një sekond se kam përdorur. Më mirë teknik apo taktik lojtari? Lëri këto pyetje. E dia që do të dia që do të thosh. Zhupa, më mirë do preferoj lojtar teknik apo taktik? Po shiko, po siç e teknik nuk e taktik. Ha vëmë për diskutim. Janë shumë të rrallë. Është shumë e rrallë që nuk është, domethënë, teknikë të jetë taktik. Po shumë e rrallë. Kështu që ajo vetëm mund të jetë taktika e skuadrës, e vendosjes, mund ta vetë trajneri, por. Në boksi është kjo, Nelson? Po, në fakt shkojnë të dyja bash, por teknik apo taktik? Shkojnë të dyja bash, por boksier teknik, janë ato që jo, Dorisa ishte njësin gjithë të historisë, tha lek të pyetje dha. Por boksierët teknik, edhe sportistët teknik, siç tha edhe profesori, ata shkojnë të dyja bash, por sportistët që janë teknik, ata janë të rrezikshëm si për sulmuesi për mbrojtësin ose si për ne boksierët. Boksierët teknik janë plot teknik, janë që zhvillojnë neshje dhe performanca shumë të mira. Shqipio, naturisht se jemi teknika dhe taktika, do njërë janë sa janë taktik, dalin kone e dur, vëndë e dur, gjendën atje dhe qënë topin. Po, kërësoria, futbol, hapsira dhe kohë është. Në momentin që ti merë hapsiren dhe kohën, je më i shpejtë se kundërshtari, je më i fortë se kundërshtari. Pra ndaj, pjesa taktike është shumë rëndësishme, po pjesa taktike është individuale në shumë aspekte. Taktika është kolektive. Po, sepse një futbolist për shumë mund ndrojë mbi 10-15 trajnjera ndoshta deri momentin që a i ka shku tek profesor Reja dhe pastaj me kërkesa që profesor Reja ka, ndoshta a i futbolist nuk i përshtatë taktikës të di. Mos është kjo që ka shumë teme bukur, të hapim i ditë që orientimi taktik. Jo, po. Që ty njeri thotë të këtë doktë taktik tjetër. Po, që fali ta që përshtatën taktikës ati, ta në ta që nuk i përshtatën. Po, shumë interesant është si temë, po janë ka shumë trajnerë që një futbolist punon, po varet çfarë kualiteti a i punon, edhe kur shkon në ekipin kombëtar, ose edhe në skuadra më të mëdha, shpesh erë unë kam parë dhe kam lexuar në shtypin e uaj, kur shkojnë futbolistët nga kampionati shqiptar, ky ka qenë problemi që ata e veçojnë dhe nuk kanë arritur që të bëjnë diferencën. Ne themi Uzuni, po Uzuni i rriti shkallët gradualisht. Shkoi më fillim tek Lokomotiva, më pas Ferencvarosh dhe kështu shkoi në Spanjë tek Granada në ligën e dytë. Po janë raste të pakta pra dhe kjo që thotë Reja, kjo është një kampanë alarmi, mendoj unë, për futbollin e moshave. Ne kemi shumë lojtarë të mirë që të cilët janë prodhimi kampionatit tonë që kanë vajtur jashtë. Një ndër këto raste është Cristian Abazaj. Kristal, përshëndetje. Abazaj, më dëgjon? Përshëndetje. Mirëmbrëma. Kristal, mirëmbrëma. Natyrisht e riktheni në ekipin kombëtar dhe më vjen mirë personalisht që të shikoj aty, Kristal. Faleminderit. Sepse ke qenë një ndër shpresat e mëdha të futbollit ton dhe shpresojmë që ende e ke moshën që të bësh mirë. Normalisht prishmërit kanë qenë mëdha nga të gjithë, por në erë futbollit dhe fatë edhe tani nuk do t'jale dhe fatit, po momentet e mija hama të këshia, kam pas probleme, po gjithësi besoj se jam në mraba ato, pasi dhe rritën fund kisha një këmtin prënd, pasi këputa ligamentin në stërvidje dhe umët gjithë kampionatin. E kuptoj, duhet pak optimizm të kemi të gjithë, sepse po hapëm atë thesin e ankesave, unë sa probleme mund të them tani në këtë moment. Dhe t'i shikojmë gjithë të gjithë me optimizm, gjithë gjerat. E rëndësishme që jeni ekipi kombëtar. Si unë djeve me djemët kur ishe në komëtare, të duk, erdhe aty, djeve diçka? Sinqerisht, më duk tjene realist, më duk si kur ajo e maj menë shumë mirë të grëmëllimin e parë që janë bërë në komëtare në A, më duk se e dita të parë kur qënë të mjetë në shkollë, përton? Qartë. Si është atmosfera me djemët? Po atmosfera është me shumisën e qunëve njifën, pasi kemi lytë kundra, disa e kam pas në ekip, atmosfera është pozitive, që qënë janë mirë qithë po punojnë edhe po jabin 100% që të shofin edhe vetën e tyre për tarnë, më tonë, se është diçka pozitive kjo. E kuptoj, naturisht, me jatë ndeshje rëndësishme me një ekip që do të marri pjesë në kampionatin botëror, Katar 2022, një ekip i cili është organizatori gjithë i eventit, i këti eventi madhështor, ku gjithë planetin manë frymën dhe shikonë pikrisht atë, letë themi, fest futboli, edhe për ju do tjeti test i madha, po ja? Sinqerisht, unë shikoj si një ndeshje,
Si test miqësor shumë pozitiv, sepse se është një nga ato ndeshjet ku thua që se cili të tregoj vlerat e ti, sepse se jo, një paraqitje e mirë dhe dinjitoze me një ekip mikomtarë si Katari, besoj që edhe të hapen rrugët për ndeshjet tjera me ekip mikomtarë. Do jesh në formacionin fillastar, do shënosh në një gol? Po tani shpresojmë, pasi unë sot do bashkova me ekipin, pasi dje kisha ndeshje me ekipin tim, sot do bashkova me ekipin, bërë se vitin e parë. Çdo gjë që vjen tani ajo është pjesë që i përket trajnerit. Okej. Në një pyetje ndo? Lidhur me ekipin kombëtar? Lidhur me kombëtar. Mendoj që duhet të jetë, sepse është djalë që ka pas performancë mirë gjithmonë, ka kërkuar vetes edhe nga momenti në grupin që është i performuar, mendoj që është nga kryesorët, kështu që duhet të jetë pjesë e formacionit. Kristal. Ajo që do ta pyes Kristalin është se është eksaktësisht lojtarit i cili mund të pyetet në lidhje me diferencat që ka mes kampionatit ton dhe kampionateve të huaja. Është ajo që thotë Reja që lojtarët këtu kanë mangësi teknike dhe taktike? Po besoj që trajneri këtë pjesë ka bërë, pasi unë jam realist, kur kam bërë transferimin tim, parë kam bërë nga një ekip modest, ose një ekip i vogël, si lojtarin. Kam arritë shkoj me një ekip Europian që është ka qenë për herë në top Europë, si që është Anderlecht. Aty kanë qenë, pavarësisht shumë mund të them që dëshira ishte shumë e madhe, por do të isha dhe qikë realist, pasi shkoja nga Lufthansa në Anderlecht, ishte një sojë si për shkosh nga Verona në Real Madrid. E kuptaj. Edhe nuk besoj që isha i përgatit për atë lloj sfide, pasi Anderlecht ishte nga ato ekipet që kërkonte për herë, dilte kampion, ishte për herë në presion nga shumë gjëra. Po, një gjërë së gjërë lojtarëve shqiptarë që moment që të arrinë të marrë një ofertë konkrete nga jashtë, të mendojnë pak më gjatë edhe jo të mendojnë e shkurtë sa mendova unë, sepse unë u të ndova shumë nga mendojnë. E ke fjallën për Aslanin këtu? Jo, Aslani ka linë atje. Aslani regullë, Aslani po mërë minutët e vetë me inte. Jo, jo, receta ose sugjerimi, jua ishte do më thënë që ti marrin shkallët më mirë një nga një, me ekipet, se sa të shkojnë të një ekipi masë, si që vajtë të dyjo të Anderlecht? Ti bëjnë pyti, jo. Pa dëshim, unë atë dhe, kur kam foj shpeshe me shokët e mi, që dollën tani në një moment mirë, i kam sugjeru për erë që më mirë pak dhe sakë, se sa ndo njërë shkosh diku që nuk e i përgatit, sepse pasaj ndo njërë tjera që nuk... Zhupa i pyti, edhi zhupa. Unë do të pysë për diska, përsa i përket, kur ju vajtët ka Anderlecht, sa orë në ditë bënin pjesë taktike? Sepse këtu është ndryshimi. Që jemi sinqert, fati një mirë, sepse unë për mbëshkuan në ligë, në mbëshkuan në fasë praditore, direkt edhe mënë që bënim të rëstërvijen ditë, më zgabojmë gjesë, kishim dy erë edhe një e mbas ditë, përse për këtë stërvijes në gjesë... Tre erë stërvijes në ditë, dhe Kristal? Tre erë dhe Anderlecht? Fasa aqës. Fasë praditore. Por gjatë kohës, ike në klub, ike si kur filloj e punën, në gjesë ike në dardë. Për e parë një time e kam kuftu se që është edhe ushtria për disa. Po të ushtri ishte si ishte, janë a thunë që kësishtë e të Anderlecht. O sulqe. Një sekund të ljudëm. Po, u paraqyqim klub në 8 gjysë. Më farë se kemi konë. Po? U paraqyqim klub 8 gjysë 9, kishim gjezin, kishim në majtë të gjyra. Pasaj dhe në rënë 4 gjysë 5, unë isha në klub në stop. Nuk është si këtu në Shqipëri 2 orë dhe bye-bye? Ja, për s'ka ka aty, ka akomodim. Tani Shqipëris, ke presu që dalin mirë. Jo, tani gjojnë, ka shumë njërë që nuk e dinë. Jo, për taktiken që dalin dhe kereja. Për taktiken, një sekundë, kjo është shumë rëndësishme. Ikën në klub, ikën në mingjes taktika, e di. Po jo, ma po, më tamë qasë për pjesën e treningu. Dakor, në dhe e bëjmë në taktiken, po. Sa i ka bërë një orë atje, ka bërë taktiken qdo ditë. Ja, pyte, pyte, e di. Sa ishe, do më thëmë, pjesa kohore e stërvite si ju bëni taktik? Gjatë procesi stërvitor. Që barë, sepse stërvita nuk i njësën stërvita, sepse nga... Jo, më e cikali aborën, kuptoj se ndryshon. Po, kresis, për shumë të gjodit. Për shumë tanë të martë, kësë stërvita me intensitet shumë klarë, të mërgurë në ullë pak e nësitetet, në pasaj taktikën e bënë basë kundështari që ke, sepse jo që dheja bënë është një në taktikë, sepse barë dhe kundështari që ke përbalë, të përgatishe ekipin në atë mënyrë që... Jo, jo, kam fjallën si aspekt kohorë... Edi, që mos i shkëm shumë tani, shumë detaj, Edi, klutem, që mos shkëm me detaj, se... Po do dalim këtë tema që thotë Zotia, që thotë Reja, se Reja prande e ka marrë atë tani, sa ishtë taktikë, është lojtari i formuar, se po nuk ishe nuk të merë. Se nuk ka dhe shumë kohë që të në rrine. Kristal,
në fakt doja të bëja unë një pyetje. Edhe unë një pyetje doja të bëja. Po normal. Po thash ta dalinim Kristalin, po. Jo, jo, edhe një pyetje nga unë, Dorisa. Mund të themi që një ndër ëndrat e tuaja që besoj e ke ëndëruar të jesh tek ekipi kombëtar u realizua. Po ndonjë ëndër nga jeta private të është realizuar? Po, po, thash Driloni, do të vetëm të punka, do të themi nga thonë lojtarët me këto pyetje. Qesh zonë, ja, se vesh e di që është pyetja tjetër. I kemi trajnerët këtu për gjëra të tjera. Un po diskutoj për diçka tjetër. Po pyetja e drejta jote. Kristal, që mos marrim shumë kohë. Edhe un do ta përmbledh me dy fjali që kem 100% sakt. Po. Kur isha pjesë e fetare që atë 19 vjeç që ndërroja tisha në ekipin kombëtara, atë gjë e arrita, pasi isha arrit më të ëndër dhe në vërtetë është ëndër për shumicën e lojtarëve. Pasi prej shumë faktorë këtu në Shqipëri edhe nuk është turp që të them që kapimi të ëndra parë, u realizua e para. Kapimi të ëndra tjetër. Do ta përmbledh në dy llafe, edhe të ëndra të dytë. Mi fjalë është gjë realizuar. Jemi në ëndër, po flem gjumë kur dëgjojmë pse ne të realizojmë. Ta gatuam pa Kristalin. Po, jepi të mirë se luan tek Istanbul Sport. Aty ka shumë shqiptarë, në fakt, Roca është një ndër ta, gjithashtu edhe Temi, Guri ju erdhi së fundi, po cili nga ta të komplimentoj më shumë dhe ndoshta u bë pak jo xheloz, po u mërzit që nuk i erdhi ftesa, se komunikoni shpesh. Shpejt Drilon sepse nuk kjo është pyetja, s'ka. Ti e nisë shumë keq, do të thuaj pjesë Istanbul Sport. Aty ato e quajnë edhe vetë quajnë Arnavut Sport aty. Kjo është Istanbul Sport. E bukur, fantastike kjo, m'pëlqeu. Next, shkojmë Silvio. Po, gjithçka jemi mirë me Tom Drejtën, gjithçka më ka komplimentuar pasi dihet si me Rocën që njihem shumë vite përpara dhe rrëm nga që shoqërinë gjithmonë dalim bashkë me Valonin, me Gurin, me Topallin. Me fjalë është një harmoni pozitive dhe rrimë gjithkohë së bashku. Jo vetëm te ju, po aty gjithë kategoria, le të themi, ajo që luani ju në Turqi ka le të themi një eksport shqiptar nga Shqipëria kanë vajtur atje dhe luajnë gjithë, është numri i madh. Po shumicën e këtyre 90% që e përhoqën mund dhe Roca, ishim me si a i lita e shpëtime. Lokomotiva. Po në komtare, do e të rejgjë shë Rocën. Po, nëse vazhdo me këtë rrinë, nuk da është avo për qëtë. Kristal nuk duhet mbaj, po më thot edhe Silvio, edhe Vjosana du t'i bëjmë dhe ne nga i pytje, se kemi shdo ditë Kristalit. Okej, Silvio. Pytje s'kam, vedëm me që kena fillu bashkë e luftetari, kena jetu edhe bashkë Kristalin e Ramdla. Edhe vedëm, kemi lujt bashkë e luftetari, edhe kemi jetu bashkë. Edhe vedëm du t'i uroj shumë fatë, edhe këtë ndeshje, edhe të Istanbul Sport, edhe i shala i ndezë i Fitilic, se po i ndezë i Fitilic Kristalit. Nuk majhë ma. Pa i super shumë. Jo, unë në bisedë shikoj shumë më të maturuar, shumë më të pjekur, dhe është kënajsi që të shikojnë këtë nivellit. Jo, shumë ka qenë gjithmonë dhe i pjekur. Jo, tjetër gjë, profesionalisht po thasë. Sepse, në që përse, dikur nuk do thosht e i pjekur, naturisht ka qenë. Êshtë pjesa eksperiencës. Flet për letemi, për andaletin dhe gjitha me ratë. Pjesa edhe unë nuk është kam shumë fanë me thonë bëjnë, se kërë i ri edhe të vinë shumë gjona. Në jetë. Okej, Vjosana, bë edhe ti pytjen. A baza, pytja fundit e zëtë më bajmë. Dua të këthejmë pak të kombëtarja. Besoj se i ke parë, i ke ndjekur në teshet e kombëtarës. Si të rëshduhur performansa e tyre në ndeshjet e kaluara, një performansë jo e mirë e kushezimve, dhe sa të gjatë është e rrugëtimin e rejas? Mos më nga thro qunin me ekipin komtarë, se tani se ati e sajtë të këtë pytje, po pëse më nga thro në tani? Po një mendim të ti, se është dhe komtarë, okej, jepi. Po të shi, komtarë nuk është nuk ka produlloj, të jemi realista. Grupin që ka tani, për shumë, besoj që kjo është një nga grupin e tarë me i mirë një histori që prisë mund të temë pa pikë mëshimi, pasi djetë qa kualitetit ka netarë dhe kulinat e vetarë. Përsa e përket trajnerit, besoj që edhe trajnerit nuk është do futët fushfit e ndeshën, po do gjërat që ka dërgore trajnerit e munduar ti zbatoj nuk kam pas shansë. Qarë. Kjo mund të teme edhe që trajnerit nuk kam pas fatë, nuk është shudiku. Okej, si dhe ndeshe me Katarin, Kristal, që ta mbyllim? Mishore, Katarin shpresem të fitojnë, dhe të se jo më shënë me golin tim. Dhe ishte fantastike, do në bëj qefi këtu në studio, naturit dhe gjithë të këtë. E rëndësishme është fitojnë pasë, rëndësi ka aji trepish, nuk ka përshëpën gore. E rëndësishme është që i eksyren formën të ndët më të mirë, ke lëmë pas dëmtime dhe po shio momentin me ekipin kombëtar, dhe më përqenë që e shikoj me atë njërë, se të shkonë, dhe shpresoj që të kesh sa më shumë rezultate. Kënajsi që ishe
në Ora Sport. Faleminderit Kristal, durojm suksese. Edhe ne. Faleminderit. Kristal Abazoj, kapaciteti madh, më duket se ky djalë kishte shumë talent për i vajti dëm fillimisht me Anderlecht-in. Ishte një nga lojtarët mbi të cilët prishmëritë ishin të jashtëzakonshme, por ashtu sikur se e shpjegoi vetë, pra impakti me futbollin që ka rëndësi në një klub të madh si Anderlecht-i bëri diferencën, ndoshta nuk ishte gati, ndoshta shkoi në momentin e gabuar, ka shumë ose nëse. Por kjo vlen edhe për pjesën pse anashkalohen shpesh lojtarët që luajnë kampionatin ton, sepse niveli në të cilët pretendohet ku ne të luajmë duhet jetë një nivel më lartë. Pra, shkëputet nga kampionati ynë, shkon në një nivel më të lartë dhe atëherë bie në zgjedhjet e teknikut të reja, sepse po flasim për nivele të larta. Pra, për nivele të larta duhen zgjedhur lojtar të sprovuar në ato nivele. Ndaj dhe është kjo etapa që pritet të largohet nga kampionati. Kolonia e Çekia janë kundërshtar shumë të fortë, thot zoti Edi Reja. Por nëse rregullojmë gabimet tona, ne mund të dalim dytët. Mentaliteti është problemi unë i vetëm. Disa herë të regojemi mendje mdhenjë. Kemi ne mendje mdhësi që të regojemi? Kemi shumë. Në regull. Me veprime tona në fush dhe e pësojmë. Duhet të përmisojmë këtë aspekt. Thot, duke përfunduar, zoti Edi Reja, Zhuba. Shik, tonë pasë janë. E që do të pyrës dhe për trajnjën e ekipit kom, da që me ndonë për Rejen? Të një kjo pjesë e mendje mdhësis, kjo më duke ti qik, du më thënë pasë varë se si në qarë aspekti e ka thënë, se tani të jesh mendje madhë, duhet të jesh edhe nivel shumë të lartë. Po pra, ka mendje madhësinë kombëtare. Si? Ka mendje madhësinë kombëtare. Ka mendje... Ke kërku në i lojtari intervjis, ka thënë jos, qa, ku e ke thënë? Po, në të ndeshja e fundit po njerë, po përveç kësaj... Kushtë iku nga intervjis? Aslani. Na shkaloj ne edhe iku të 1 milion italiane. Si, si? Qa ndodhi? Aslani. Mbaroj ndeshja e Shqipërisë dhe e morëm për intervjist, në anashkallojnë e mediat shqiptare dhe i këtë e italianja. Gjë, më një malësia nuk lidhët me prezencën në intervjist apo jo. Si gjukon këtë? Më një malësia është si lështim fush. Pase ka kontrata e me ata që të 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 nuk fletë për pjesën tjetër, trajneri. Dhe në lojë, ne kemi episode me ndërmalsie, kemi shumë, kemi diskutuar dhe këtu. Janë episode, të gjithë ato gafat që ne kemi bërë, ato gafat që nuk i bën asë një futbolist në superiore, janë gafat me ndërmalsie. Ose është pjesë me ndërmalsie, me dojë që është pjesë pasie. Nërëson, si e shikon këtë ekipin komptar, Edi Rejen me gjithë to që thotë deklarata, se janë shumë interesante. Po, thamë e profesorat për para, Edi Rejen nuk e ka për ndërmalsie, se nuk ka shku Rejen me pa në intervista, po jo Aslani ose sportista tjere, ka për sjelljen fush, edhe dalohet qartë që ka pas disa probleme, ose disa tolerime nga në disa lojtarve që a i mendon që mund t'japin më shumë, edhe ne i mendojmë si sportdashta që i mund t'japin më shumë. Trajneri, për mendimin të më është trajneri mirë, në trajnerat e mirë që ka në Shqipëri, por unë prap jam shqiptar, edhe them që edhe në Shqipëri ka trajnerat mirë që mund t'a bojnë diçka mirë për kombëtarën tonë, se mirë më shumë. Italian, Silvio, apo jo, emri? Ka për Gjoskoni, për? Po t'ish në ekipi e komtar, po t'ish e grumbulluar ti, Silvio, me ekipi e komtar, më sa bëja këtë pytje. Po me gjithë si e grumbulluar, mund t'japësh një opinion. Okej, mund t'japë një opinion, së po them me një malësi, besoj më shumë e ka pas në aspekt, ndoshta neglijencë në ndonjë moment, ose munges përqëndrimi, hubje përqëndrimi në atë moment ndeshje, se me një malësi, qa me një malësi do të regosh në momentin që ti hynë aty ndeshje, nuk ke qa të regon me një malësi. Në shqiptarët kemi një problem, në njërë harrojmë, edhe në trafik, në njërë futemi pa dashja, kemi shumë probleme, edhe i zëmë rrugën tjetërit, ose ashtu i ngremë dorën të shumë në falë. Në ndeshje, ju 90 minuta me ndoni ndeshje, 90 minuta ti je i fokusuar nga do shkosh majtas, nga do shkosh djathas, si do jeshtë e goditja këndi, si do e mbash kundështar, apo në njërë gjatë ndeshjes futbolistët, harrojmë dhe mendojnë në njërë, ku di unë, në histori nga jeta, një qas përqendrimi, prit prej sekund, s'po ta vetëm ty, se të ndodhë në njërë, se janë 11, njërit mundi i ki mendja, harroj, pap iku, i kujtu në njërë dhe iku, ndodhë në njërë në galata që keni bërë me njëri tjetëri. Ndodhë në njërë që harronë që është ndeshje? Jo, me thënë drejten, ajo për ta përforcu më shumë kundërshtimin, ajo që ndodhë më shumë është që ka futbolistët që nuk flenë, ndodhë
edhe një natë para ndeshjes, se e kanë mendjen vetëm të ndeshjes. Unë jam i bitur ndonjëherë që gjatë ndeshjes ikin, ndonjëherë shumë paqë, gjatë ndeshjes ti gjendesh 3, ku diu, gjysë sekondi. Po vetëm qoftë është një problem social që ka ndikuar shumë nga ana mentale. Se tani ai thot me drejt, momenti që futbollisti veç kusht se futbollit i ka harruar gjitha pjesët e tjera. Ky është provokator, sepse ky e di shumë mirë, ne kemi lytë kalçeto dhe mendjen e kemi gjithkohës të ndeshja. Ky kemi vetë ndeshja, por në një moment të ndodhi gjë. Jo, është vetëm ajo që thot Zhuba. Ne kemi një problem sinkronizimi. Probleme sociale ose që kanë lidhje me përtej fushën, mund të jetë edhe një gëzim i madh, ose një idhrim i gjë që përqendrojmë futbollistin. Por sa ndodh. Nuk ndodh pra. Kjo nuk ndodh. Si nuk do të... është njësoj si ti themi tani boksiri, ti e ke mundje gjithkohë në ndeshje, po e ka pra se... Atere, po e do të themu një histori të vjenë, do të themi histori, që ka pas një lojtar vite më parë, dhe thoshtë në ndeshje kujtoja diçka tjetër. Po nuk e them do temrin. Për etik nuk e them. Po mirë, ka, shiko. Po si? Ka shumë hyje për shkak që kanë pa. Po ishte rasti për Ismail Geci që humbi një njerëz të dashur, edhe po luante derbin me Tiranën Partizanin dhe e luajti shkëlqyshëm. Nuk ishte asnjë moment shpërqendrimi. Dakor, dakor, nuk po them ja emocioneve stadiumeve. Na erdhim me shkëlqyshëm shpërqendrimi në sport. Po pra, po. Shiko. Normalisht që ne shumë të përqendrum, po normalisht edhe lojtari kur e bën një gol mendon e mbavi filani ose un kur e gjej gjysht fol dhe mbavi filani, mbavi nana, baba. Po po, nuk është ndaluar se tash atë duhet të shkoj pak me zotin Sulçi. Të gjithë e kena pak a shumë mendën aty, varet edhe shumë nga probleme sociale të cilat mund të jetë, me cilin moment mund të jesh, po. Silvio, ty nuk ta bëj më këtë pyetje, Silvio. Shumë nga futbollistët shohin nga tribuna, shpesh bëjnë edhe se jam. Këtë po them, këtë po them, është normalisht i nol. Në momentin kur loja është ndaluar. Po patjetër, po e ka si mendim mos e goli çmuar. Një sekond pra, eno. Mos e kishte si mendim ç'do e bën ai zemrën për shkak kush nga tribuna. Unë nuk mendja se kush po të shet dhe ç'a gjesi do bësh apo si do festosh. Po kur jeni në fush, kur loja është e rregullt, asnjë nga lojtarët nuk është duke menduar për enët e kuzhinës apo për kushtin nga regjia. Ti marrit të dashurës, pa jam. Kam një pyetje nga regjia që më vjen tani dhe thotë, lutem bëja, thotë unë do i them. Para golit të Juventus. Totalisht i përqendruar në emision apo te Juve. Para golit të Juventus apo pas golit të Juventus ishte pyetja. Okej, mirë. Jemi, po të lutem. Unë mendoj që kjo deklarata e Rest është sinqerisht ne shpesh edhe në emisione të kaluara kemi diskutuar këtu kur luan ekipi kombëtar që kur luajmë me skuadra niveli ton ose edhe më të vogël ne i nënvlerësojmë ato. Dhe ky është problemi i mentalitetit, që ai thotë ne duhet punojmë mos tregohemi më ndëmbdhje në fush, por ta respektojmë kundërshtarin e tregohemi dinjitos me të. Shpesh edhe futbollistë e ekipit kombëtar, okay. Ysaj, Broja e tjerë janë kritikuar për reagimet e tyre në fush, kanë pasur mundësi të bëjnë gjëra thjeshta dhe ndërlikojnë. Exactly. Duke marrë më tepër përgjegjësi. Dhe ky është problemi. Jemi në një tocili. Eno, ti ndërpres, ti për një minutë kemi këtu. Për publicitet dhe rikthehemi direkt këtu së bashku. Mirë, jemi rikthyer në studio. Në fakt këto debatet s'po din të mbarojnë. Natyrisht sot për ekipin kombëtar natyrisht ka hapur shumë diskutim reja me për ta përmbledhur gjithë këtë temë Skarço. Unë mendoj që tek pjesa e mendjemallësisë simptomat tek futbollistët ton janë dhe lidhet me nivelin në cilin luajnë. Pra, është ajo që nisi Driloni. Niveli ku ata luajnë është superior ndaj disa kundërshtarëve dhe atëherë çfarë bëjmë ne? Mbajmë topin atë kush duhet, bëjmë një veprim që mund të rrezikojë dhe jemi ndëshkuar disa herë. Ajo që më bën mua përshtypje është që Reja flet për fushatën e kualifikuesve të Euro 2024, ende pa u bërë takimi përfundimtar me lista natyrisht drejtuesit e federatës lidhje me vazhdimsin apo jo të kontratës ti. Okay. Dhe më bën çudi për sa kohë nga Italia vinë zërat e një treneri të ri të Shqipërisë, Reja i përgjigjet një pyetje që lidhet me fushatën e Euro 2024. Kam përshtypjen që këtu diçka luhet, sepse në rastin më të mirë do ta kishte evituar dhe do thoshte e flasim në një moment të dytë. Edi Reja ka thritur këta futbollistë, Dajsinani, Shala, Sherri, këta janë portierët, në kohë në repartin defensiv janë Marku, Hakaj, Ismail Gjesi që rivjen, Erdenis Gurishta, Turkaj, Bitri, Kalaku, Deliu, Adroj, Janku, Jardji, Ujka dhe Rapaj. Kjo është, ndërkohë në vijen Sulmuese,
bashkë edhe së bashku edhe me Zeinullahun, lojtarin që shënoi edhe dy gole në kampionat. Ndërkohë në vijën sulmuese për repartin ofensiv Shqipëria do të ketë Giuliano Skukun, Redon Gjigjën, Lorenzo Vilën e Teutës dhe Tedi Carën e Partizanit. Këta janë lojtarët, kene i pretendim skaqës se ti nuk gjendërman me këto listë gjithmonë. Jo, do më pëlqente të shikoja edhe Spahiun e Laçit. Do të pëlqente. Zhupa, çfarë mendimi ke për listën e Zotit Reja? Tani po të marrim sulmin, ai ka unifikuar. Domethënë janë 4 sulmues, 2 janë mund të jenë lojë, 2 mund të jenë rezervë, kështu që nga pikpamje taktike ka zgjidhë drejt. Vjosan aty ke gjithmonë mendim. Un shpresoj njëherë që ndeshja me Katarin të transmetohet, që të shikojm edhe se si luajnë lojtarët me kombëtarën, se sa se ndikon dhe shumë mentaliteti mendor. Okej. Okay. Mm-hmm. Drilon po ti si të duket kjo mbledhje? Fillimisht njëherë ndeshja me Katarin nuk do të transmetohet fatkeqësisht, ndeshja e dytë rallëzi. Është konfirmuar. Mm-hmm. Sa i përket listës, patjetër gjithmonë ka diskutime edhe vetë Ranieri Re pranoi që ka futbollistë cilët duan të jenë aty, të jenë prezent, po mendoj që ndoshta Edison Dreca, futbollisti i Kuksit, ka pasur performanca të mira në kampionatin shqiptar, mm-hmm. edhe mund të ishte një emër në këtë listë. Mm-hmm. Është një lojtar i cili ka dhënë kontributin e tij në sezonet e fundit dhe pse jo. Por gjithashtu ka edhe lojtarë të tjerë, po është menduar që kjo është lista dhe janë ata lojtarë që kanë spikatur më shumë edhe ne i kemi komentuar edhe në studio. Mala nuk është në këtë listë, apo jo? Po tani ka interesante, jo Mala është dëmtim apo çfarë i bie? Jo, nuk ka dëmtim. Jo, nuk është Mala. Ka zgjedhur Erald Markun në vend të tij. Se e Ogi Mala. Vart nga vendosja që sistemi që do losin, qofse do losin me 3, sistemi 3, 3-5-2 është. Do të thotë se pra, nuk është. Unë shikoj që vetëm reparti sulmit është më unifikuar që mund të ketë. Giuliano Skuko, Xhixha, vin. Ndaj dhe numri i bashkë është kaq i madh, sepse aty përfshihen dhe lojtarët e kraut. Po, mi dakord, po e shikojnë nga sistemi, Xhixha dhe. Sa mendimi ke për listën? Skuka mendoj që duhet të jenë. Të pysi lojtarë, e tisha unë lojtarë, tisha lojtarë atje, do të thajë të futem gjithë vetë, nga dëshira për të një ekipin kontarë, e ka me Silvio, Silvio, du t'ishe aty? Jo, do pëlqete një lojtarë Kastriotit, t'ishte në listë. Do doje, edhe mendoj se... Edhe ka bërë mirë Kastrioti? Po, edhe nga kampionati i vjetshëm, edhe me kampionati si vjetshëm, një lojtar Kastrioti do të ishte... Ti mund të ishe prezantuesi më i mirë aty, përfaqësuesi. Jo, mund të them edhe të tjerë, s'ka nuk përfshirë. E ka si parim, ka drejt. Po, mendoj që përderisa normalisht jemi me nivel që po luajmë edhe një skuad që po bën mirë, njësoj edhe ato çunat normalisht e meritojnë dhe mbohet qefi shumë për to se... E kuptoj. Shumicë i kemi edhe shokë edhe miqë edhe... Inshallah i jetë sa më mirë kjo ndeshje. Absolutisht, mirë. Normalisht do mbëlqete të ishte një lojtar Kastriot. Do të flasim pak edhe për futboll në mesjavës, nuk e kemi parë ndeshjet, nuk i kemi parë domethënë këtë fundjavë, i pam në mesjavë, ndeshje interesante, shikojmë rezultatet e kategorisë superiore dhe tabelën e klasifikimit e rinë të lutëm me tabelën dhe rezultatet e ndrojmë temën, pra, dhe atmosferën e ekipit kombëtar. Ja, ku e kemi. Ja, ku jemi Dorisa, më ndihmon. Java 11, Tirana Agnatia 1-0, Kuksi Vllaznia 0-1, Laçi Partizani 1-0, Bylis Teuta 0-0, Erzeni Kastrioti 1-1. Mirë, vjen dhe tabela e klasifikimit, shikojmë edhe ripozicionimin e ekipeve në javën e 11. Kemi një ndryshim gjatë kësa jave, Tirana rinditet e pare me 21 pik, Vion Partizani me 19 pik, Vllaznia 18, Erzeni 17, Egnatia 15, Laçi 14, Kastrioti 14 pik, Bylis 12, Kuksi 11 pik, Teuta rinditet e fundit me 8 pik. Mirë, kjo ishte naturisht dhe tabela klasifikimit, të cila tashmën sjell Tiranën zhuba në vend në parë. Veçanta është që Tirana, do më thënë këto dy javë, ka ecur mirë, mori një frymarrje të mirë për sa i përket rezultateve, zbriti Partizani, kjo të regon do më thënë që si vjetë është qiki intrigante për sa i përket kampionatit, del njerë okay. Partizani, njerë Tirana, po janë të dyja skuadrat cilat janë në gjendje të mirë për sa i përket organizimit të okay, strukturës. Të ndihmoj Zhupa me kronikën? Po. Të ndjekim pak kronikën për mbledhje të këtyre ndeshjeve dhe rikthehemi për t'i komentuar. Kjo ishte përmbledhja të gjitha ndeshjeve. Dhe ajo që bën zhurmë është kthimi i Tiranës në vendin e parë. Hera e parë
pas 11 javësh, 12 javësh që Tirana kthehet e para që nga koha kur doli kampion, dhe tani kam përshtypjen që është vështirë ta zbresësh aty. Po të llogarisësh me rikthimin e lojtarëve, Tirana filloi të funksionojë, të marrë rezultate të radhazi dhe në dy ndeshjet e fundit i ka shënuar gol dhe qendër sulmuesi, për cilën javën e kaluar diskutuam më fort. Kam përshtypjen që Tirana është favoritja më e madhe për titullin kampion. Po, Gjupa? Jo, unë shikoj që, do më thëmë, kjo javë ishte javë që i dhaj frimare kësë skuadrë kërësorë, si do mos Vllaznis. Vllaznia kishte kohë, do më thëmë, që kërkohë të re rezultatin. Mendoj që mori një fitore shumë të vyrë me Kuksin. Kuksi skuadrë cila që po kryon ato oscilacionet e veta. Kurse Partizanit e Tirana, mendoj që si vjet nga mes dy skuadrave do ndahet titulli. Kështu që Partizani do kujdes, e pati performancë mirë disa javë, por ka krijuar atë barkun siç e quajmë nga ana sportive këto dy javë, meqenëse dhe pjesa kombëtare duhet kujdes për sa i përket gjendjes fizike, të rregulloj dhe ato mangësi që ka pas në këto dy ndeshje, por e shikoj që do ketë rivalitet ndërmjet skuadrave të kryeqytetit. Josana, si e pe këtë javë? Një gol vërtet bukur. Mendoj se cili gol ishte që goli i Patrikut të Tirana nuk ishte keq. Por mendoj që është ende herët që të mendojmë se kush do ta kryesoj kampionatin shqiptar, pasi para disa javësh ishte Partizani që kryesonte dhe ka pas moment mirë, Egnatia, Erzeni. Janë skuadra që janë surprizë. Okay. Besoj se Tirana është pretendente për kupën, por që me që e fitoi vitin që shkoi. Për kupën apo për kampionatin? Për kampionatin. Okay, dakor. Po mund bëj do pjetë. Me që e fitoi, vitin që shkoi nuk e fiton më. Okay. Nelson, kush e fiton kampionatin e futbollit? Se luan ndonjë futboll, luan kështu kalçetën me shokët? Normalisht që bën alosin, po kampionati nuk e di këtë jo, këtë jo. Me ty unë do kisha shumë frikë, vëlla. Këtë jo, nuk Tirana fiton Vllaznia këtë ditë. Unë ju e ka kaq i madh që jeti, super peshë rënd se ju boksier ju të fusni në një nokaut. Unë u dali atopin. Jo, jo, alosin shpresë. Si si del? A fitoj gjithmonë? Fitoj gjithmonë. Bro, shpjegimi. Ku ta ka losha të mbrojt? Mbrojt, po kush ta afrohet? Këtë javë, për të thënë të sporti, këtë javë, Tirana shkon në vend dytë, ose në vend tretë, si do vënë Vllaznia shkon në vend parë, edhe sistemohet kampionati, kështu është. Qartë. Po ta kishe mbrojës Nelsoni, si do ishte rinë ndeshje? Kam mbrojës e nesë më lytë me këto qurët, e janë të shpetë. Si? Si? Sa më lartë? Sa më lartë? Jo, do lutem me i takim, se kishe kontakt. Se, Zhupa, si është këshu kur ke në i mbrojës që të këput? Si? Do me i takim edhe nuk putesh fare në kontakt fizik. Në më thënë, kur e shikon që të vjenë, këshu, pape e jep që... Me të parë, edhe maron. Njështë dysh? Si vjo duhet i dimi këto se edhe si sulmue, si praktikojnë këtë gjëra. Më thënë drejten nga ana fizike që nuk jam shumë i madhë, mu gjithë si Elsonim duke në të mëjkë. Zbaj kontakt fizik pare, si më mëjkë. Okej, mirë shikom dhe letë themi edhe kategorinë e parë, pra kemi dhe futbolin. Pa tjede, kemi dhe diçka interesante, fakt e Klaçi. Është një deklarat që është komentuar dhe ka bërë buje trajnerit Vukicevic, i cili e ka rikthyer Laçin në 4 ndeshjet e fundit, në 6 ndeshjet e fundit ka 4 fitore, 2 barazime, bashkë me kupën. Është dhe një foto e trajnerit, Erin. Kjo është shumë interesante për të analizuar. Okej, atëherë, e kemi, çfarë ndryshoi te Laçi, sot Vukicevic, Deja Vukicevic, trajneri i ekipit Laçit, asgjë, hoqja dorë nga lojtarët me tipare sulmuese. Dhe po aktivizoj ata më mbrojtës. Ky është futbolli në Shqipëri. Shumë pak ndeshje përfundojnë me diferencë golash. Askush nuk luan hapur këtu. Sot trajneri Malazez. Zhupa. Tani kuptime ka hapur. Ka domethënë që s'ka hapur që duhet futboll sulmues profesor Zhupa. Tani hapur domethënë sarkazëm po bëjmë. Po e kuptoj, pra kuptoj që më sarkazëm, po ke sarkazëm atë qëndrojmë, sepse ne themi pse s'kemi tifoz ta gjumë. Unë të kjo vlerë e këti trajneri, do më thëmë vlerë presidentit, që base kësaj radhe u tregua i arsyshëm, nuk e lëvizi institucionin e trajneri, se me ato rezultate që kisha dhe mund kishe lëvizur, i dha hapsirë, kiroj besim, shu që pjesa tjetër pasaj, mendoj që kjo e kishe eksperiencen e dytë ke Laçi, e njofti më mirë skuadrën, edhe mas avantajeve, ndeshjeve jo pozitive që pati, dhe mendoj që ka pas edhe fat.
Kështu që pjesa fatit është edhe pjesa e jetës së trajnerit. Unë kam përshtypjen që diferencën tek Laçi e ka bërë rikthimin në formë i Borishuk, i Babatunde dhe i rikthimin nga dëmtimi i Ujkës. Ishin këto tre lojtarë që i munguan pjesën e parë. Por Ramadan Andreu është aty? Jo. Drejtor teknik. Po, ishin. Dakor. Është ideja që diferenca u bë këtu te kjo pjesë. Ata ishin lojtarë të paktën dy të parët të huajt, ishin lojtarë që erdhën dhe donin kohën e tyre sepse kishin një periudhë gjatë pa luajtur dhe si kishin minutat dhe Laçi duhet i priste, nuk menduan që do të ishin rezultatet kaq drastike të fillimit të sezonit, menduan që mund të ishin diku më afër kreut dhe kur të vinin këto mund të bënin atë sprintin final, i shkuan gjërat ndryshe, por rikthimi i këtyre tre lojtarëve ka bërë diferencën në Laç dhe nuk shoh në një lojtar me tipar ofensive që ka hequr dorë ky, sepse Shkurtaj që në fillim nuk ka luajtur dhe vazhdon të mos luajë, po. Jo, flet në mënyrë lojës. Lojtari zënësues është, megjithatë ky është një fakt. Hoqa dorë nga lojtarët me tipare sulmuese. Laçi ka pothuajse të njëjtin dhe mënyrën e lojës i ka lënë lojtarët më mbrapa. Ata që janë me tipare sulmuese nuk e kanë. Okej, si e pe këtë javë Silvio, ja flasim edhe me lojtarin e Kastriotit, e kemi në studio. Si është atmosfera ta Kastriotit? Rezultatet janë pozitive, trajneri duket që i shtyn fort lojtarët për të kapur gjithçka. Ç'a ndodh atje? Në thënë drejtën këtë javë ndeshjet e tjera dolën pak a shumë favorin ton, po ne nuk arritëm dot merrem i 3 pikësh me skuadrën e Erzenit, pasi ishim në avantaj. Erzenit në barazoj, mund edhe ta fitonim edhe ta humnim neshen, neshe u bë hapur. Por që nuk është jemi shumë knaqëm asë sa jave, po jemi, mendoj, me rezultatet knaqëm e dhe dhe shimë. Ja, kuptoj, dhe akord që, qa objektivi keni qëndrimi këtë vit, apo? Në drejten, objektivi të Kastrioti është ndeshe arallës, me marë maksimumin të ndeshe arallës. Edhe mendoj... Po të regon stabilitet si ekip, po më përqenë, është klime që, mirë atje? Mendoj që... është i klime mirë në ekip? Klima, po të them të mam që është fantastike, edhe ka një funksionim të gjitha nga presidenca, të stafi, të lejtarë... Jam unë një njërë me të qunat edhe janë shumë interesant. Ka shkire fantastike edhe besoj që edhe punohet njërë... Stafi punon në njërë fantastike dhe lejtarët besoj i përgjigjen dhe e tregojnë edhe rezultatet. Dhe mendoj që me skuadrën, lejtarët dhe gjithë punën që përbërë... Kush është, dhe më thënë, arma e Kastriotit? Se ka një armë, zdoj një ekip. E ju e a kush është? E jona, më të thëmë, forca grupit. Forca grupit është arma më forca. Zakonisht është vlaj madhë me vlaj në vogël, që i bje presidenti me trajneri. Si bje kjo? Se kështë atë gjukë të? Vlaj Marti është presidenti, vlaj Vogël është trajneri. Po të jenë këta dy në regu? Po ka kimit mirë më distyre, pasaj dhe pjesa e lojtarve është konë shumë mirë. Po kur janë këta qunët e gjajës keqë pasaj? Pasaj nuk futen në... Një pritë. Pasaj është e lista dasmës. Oke, si do flasim edhe për kategorinë e parë nga momenti, momento kemi edhe... tëftuar interesant për të folur edhe pak për kabinatin, po do jetë pak më vonë kjo. Duhet të ngelemi edhe të diskutojmë edhe për një ndeshje shumë interesant e boksi. Që do na vi. Dhe është krajsi kur kemi potenciale boksierës që vinë këtu. Sepse kur ma kanë thëmë fillim, nuk besojmë. Kam të drejt, apo kam gabim? Jo, për të që është shqit edhe që ka nëllë dirit a shqit, këtë drejtë, si shumë njerës, mos me besu, edhe me kënë skeptik, të me thëmë për shumë gjana. Kishim ko që me nëshim që boksit i nebet vlera që i duhet, të këthejnë vlera që janë përni në gjithë sportise që jena bon, në kampionatin shqiptar, edhe bashkë me ekipin e Durësit, me Zotin Fredi Shoqi dhe Zotin Anton Gikri, kishim ko që me nëshim të bëjmë një aktivitet, ato janë organizatorët të aktivitetit, unë ftuën të jenë pjesë, edhe normalisht kishim për detyrë që të mërshim vetëm boksiera, dhe me thënë, të një nivelli shumë të lartë. Po ta fatin edhe mirësin, që edhe normalisht du me falenëru, nuk në gjënë në Angli, po që më pranoj, një boksiera niveleve ka që nalta që me boksu në Shqipëri. Pra i ka, kush ishte Drilon? Dani Williams.
Po? Është një boksier i cili ka pasur rezultate të shkëlqyera gjatë karrierës së tij. Po. Është ndeshur me Tyson. Është ndeshur me Mike Tyson, është e vërtetë ka hedhur nokaut. Po e bukur është me Tyson se ka pasur dorën e thyr apo jo. Po, jo një ndeshje tjetër ka po. Me këtë do ndeshësh ditën e kur i bie ditën e diel. Do diel në datën. Ai do ndeshet me mua. Ai do ndeshet. Ai do ndeshet me mua. Okej, dakor, nëse nuk e di. Nuk jam i mirë nga boksi. Unë jam prici. Unë jam më shumë te futbolli dhe te këto sporte boksi nuk më fal. Unë jam prici. Kam shumë dëshirë që të di më shumë, po unë nuk e di. Unë në Shqipëri për shembull di që boksieri më i mirë është Florian Marku. Kështu e dëgjoj gjithandaj, nuk e di. Domethënë ky është më i miri në Shqipëri. Shiko. Po të rikthejmë edhe herë të ndeshë. Jo, mos më kthej të ndeshë, po të bëj një pyetje. Jo, jo. Për çfarë boksieri më i mirë në Shqipëri? Po dakor, pra unë e di që boksieri më i mirë që thon gjithë mbreti i boksit është Florian Marku, e mbush sallën plotë, ku di unë. Ose ku di unë. E no, jam gabim. Mos e bë djalin siklet. Jo, më deri nuk e fuzon në siklet, më burim, po flas për boksin. Ideja është këtu që ne të gjithë jemi skeptik për vërtetësinë e nivelit të cilin pretendojmë nga boksierët që dalin në ring. Pra, shumë herë jemi zhgënjur, mendojmë që po ndeshet për titull kampion VBC, IBF. Asnjë kampion botën në kohë Shqipëri. Dhe në të vërtet, asnjë kampion botën në kohë Shqipëri. Ja, s'ka. Jo. Po nuk ka pra. Asnjë kampion botën. Kush është kampion botën? Asnjë shqiptar. Nuk ka kampion botën. Një shqiptar i vetëm është kosovar, domethënë ai i bukson për Gjermaninë, është Robin Krasniqi, ai ka titull botën. Po këto që janë këto, WBC, WBA? Po nuk janë, shiko, një dalim krejtë thjesht, për kampion botet bëhen 12 ronde. Po. Ka është që dalim krejtë thjesht, edhe mëron, edhe janë federatët kryesore, janë ato që janë kryesore. Kampion botet po të bëhesh i numri një aty. Okej, si do jetë ndeshja të dielën? Në raundin 8 sekonda parë. Nelson, të shikoj fit në super formë më mirë se kur, të stërvitesh fort duket. Po stërvitem shumë fort aktualisht. Normalisht janë neshe që kërkojnë shumë imbenjim. Po. Edhe ka një kohë shumë gjatë që i kam kërkuar ndihmën në trajnerit më të mirë të Europës, ashtu mori titullin trajneri më i mirë i Europës, zoti Taulan Stërmasi. Edhe Gjerosim në falenderoj që më ka pranu me më nimu, edhe që po më këthën një formë shumë të mirë, edhe që po arri me fitu në nivele nërkomtare, edhe këtu të ftoj edhe një boksier të niveleve tila, që si që është Danny Williams, i cili ka qenë numri 2 i botës, ka buksu, ka qenë 4 herë sfidant për të bërë kampion botët. Po, a ditë në djelë do jesh vetëm ti në ndeshje, apo do jenë dhe tjerë? Jo, janë edhe... Do kënë dhe boks tjerë? Po, janë... Kur fillon aktiviteti? Aktiviteti fillon ditën e djelë, në orën 6. Durës. Janë boksirat... 18 mas dite, po? Po, janë përzgjedhur boksirat më të mirë të Shqipërisë. Po, nga Vllaznia? Jo. Është një qen i Durrësit shumë i talentuar. Po. Është do të ndeshë me tuaj. Ardit Murja, po, me tuaj. Gjithë i kemi ndeshur me tuaj. Edhe domethënë do arrij kulmin kur ti je ti ndar, apo jo? Kjo? Unë e kam kulmin për vete. Jo. Më nga tronë, Doris, a i gjithë mërë, më nga tronë. Unë i them, do më thënë, do ndeshët ti me Dani... Me Danny Williams, po. Pastaj, do ndeshët dhe... Do ndeshët a i me mua, do. Shqipëria ka edhe një medalist botëror, i cili është Alban Beqiri. Medalist botëror, kampionati botëror, për të flasë. Edhe i do ndeshët atë ditë me ne. Po. Edhe unë kam neshe me Danny Williams, do jenë edhe 2-3 neshe tjera. A ti do më shënë në palat, do jetë plot? Në palat sportit Durrësit, edhe si që komunikohëm pak përse me martu me trajnerët dhe me organizatorët, Anton Kikrin dhe Fredi Shoshin, më thanë që nuk ka asë një bilet. A ma lesh. Jo, nuk ka seriosisht. Bërë një marketing, jo, s'ka mundësi. Jo, nuk ka lidhë marketing, seriosisht nuk ka bilet. Nuk ka bilet. Po bëhet një nga disiplinat më të ndjekura. Shëti e nga, ti di ato, te utës. Zoti Sulqi, jo, një sekundë, një sekundë, sa veta janë bala sportit atje? Mund t'jenë 2.000 veta. 2.000 veta, 2.000 janë shqitur gjitha? Zoti Sulqi, që po të shpjegoj diçka. E di pse se ju të boksit gjithmonë kam vënd ca pikpytje me ju, prandaj nuk besoj. Jo, ti nuk e fajt, thasht, i në regull. Unë vëmë ca pikpytje. Ti edhe shumë tjerë i në regull. Do vi hëna, këtu do vi boksiri, dhe më thënë... Kretë e vërdet, kjo që i thudje e shumë e vërdet. Dhe ju veti keni, unë dhja trajnerin në Shkodrës, Zevgjoni me deklaratat e ditani. Ju vet i keni këto deklaratat. Ashtë e vërdet, po jo, janë të vërdet e deklaratat.
besoj që e shit që është dje ose për dje komplet pallati. Edhe kanë të çunë organizatorët kanë bërë diçka të mirë që komplet lekë të biletave do shkojnë për shtëpinë e fëmijës në Durrës. Kjo është gjë më mirë që ata kanë bërë, kanë bërë një organizim. E i falenderoj dhe i përgëzoj zotin Anton Kikri dhe Fredi Shoshi për këtë gjë të bukur që kanë bërë. Edhe ne i përshëndesim natyrisht dhe bravo që mendojnë dhe që ndihmojnë ata njerëz që kanë nevojë se me ato që kemi pan Kosovë, me ata pleqt me atë rastin e Kosovës jemi të merruar. Shqyqyr që të bëjnë sport, gjesh njerëz tillë dhe t'i çojnë atje. Po, këto kanë bërë këtë organizim, është herë tretë që bëjnë këtë organizim. Po mirë, do na nderosh, Shiko, do këndojmë himnin kombëtar tamam. Sporti, boksit, sidomos peshët e rona, kanë momente të caktuara, të cilat mund të jesh dominant deri në 30 sekundet e fundit dhe aty mund të ndahet nesër me një goditje. Boksira është shumë niveli shumë të lartë, shumë i rrezikshëm. Por shpresoj edhe besoj në atë që jena stërvit dhe po studiojmë dita ditës, besoj që do të kemi rezultat pozitiv. Shkodranët do vinë? Shkodranë ka plot. Po jo, do vinë nga Shkodra, ka sile për të pa? Ka plot, ka plot, ka shumë. Nuk me më përgjishëm përgjishëm. Do ketë edhe kampion nga sportet ndryshme, Altin. Si? Do ketë edhe kampion nga sportet ndryshme, nga peshë ngritja, nga atletika, cile do vinë të mbështesin edhe Nelson Nysën edhe Ardit Murjan sportiste tjerë, si Luisa Gega, kampion e Europës. Do shkosht? Do tjetër shupo. Ta shkosht deshen? Po, pa tjetër shupo. Shiko, do më thënë. Kam qenë njërë në Londër në indeshje boksi, ishin këto peshat e... Jam iftu në Londër me 17-10 orë, me qëra fjallë. Ekonok zhvilloj kjo indeshje boksi dhe isha, do më thëmë, bëjnë raportim për Kreshnik Qalton, do më thëmë, kur godisnin atë, aty e kupton, se në gjithë mund kemi pak nga televizori, të vite, do më thëmë, djersa e boksierve, vite si Valdeti, shu, na erdi ne atje, do më thëmë, si ishim për reshat e parë. Mirë, apo përgjigju, disë ne ka thunë përgjigju, ja përgjigju, se përgjigju. Unë përgjigju. Ja përgjigju. Jo, unë kam qenë këtu, sepse kishim emision. Shumë diplomatik, shumë diplomatik. Eno, për këtë event të dërvillohet. Është vërtet. Jo, këta e në qunë në Shkodranë, falësit me përgjigju. Ja, edhe njërë e rritë kjuta. E ishim me Izmir Smajlan edhe me Kanë Qërima, e nishte një foto tjetër. Jam kolaj foto shaltin. Po jam Gjermani, neshe në fundë. Qak, qak. Është mirë që të fillojmë të kthejmë besimin që ka tifozët të boksi që reklamojmë. Sepse deri tani, thash, jemi përballur dhe jemi të gjithë koshient, jemi përballur me situata nga më të ndryshmet. Mendojmë që po shohim një kampion bote dhe nuk është i tillë. Mendojmë që po shohim një sfidë për titull botëror dhe nuk është i tillë. Mendojmë që kemi një boksier të një niveli të jashtëzakonshëm dhe nuk është i tillë. Kështu që për sa kohë dim se në çfarë gare bëhet, në çfarë niveli luhet, edhe njerëzit do fillojnë të ndjekin boksin me shumë dashuri, sepse kemi parë ndeshje që janë farsitet është pak të thuash. Dominojnë boksierët tanë kundër boksierëve të huaj për 30 sekonda, fitojnë ndeshjet brënda raundit parë. Tjap 30 sekonda unë reklama? Tjap 30 sekonda, ja, haqës, marroj ndeshja. Marroj raundit. E shkojnë për publicitet. Mirë, jemi rikëthyre në studio. Natyrisht, po jemi rikëthyre. Do të shikojmë pak kategorinë e parë. Po, shikojmë edhe rezultatet e pamë një kronikë për mbledhëse të këti kompeticioni. Shikojmë edhe ndeshjet të Dorisa. Java 9 për kategorinë e parë, Tërbuni Besa 0-1, Tomori Beslidhja 2-1, Oriku Korabi 1-1, Lushnja Luzi 2-2, Dinamo Turbina 2-0, Bureli Apollonia 1-1, Skënderbeu. Skënderbeu, amortari nuk është zhvilluar. Okej, shkojmë edhe tek tabela klasifikimit e cila vjen si mposhtë. Në vendin e parë është Dinamo me 18 pikë, Flamurtari 17, Besa 15, Korabi 14 pikë, Luzi 13, Skënderbeu 12, Tërbuni 12, Oriku 11 pikë, Bureli 10, Apollonia 9, Lushnja 9 pikë, Beslidhja 9 pikë. Tomori 8, Turbina rinditet e fundit me 5. Ok, si e shikon këtë kategori, Eno? Më pëlqen emrat që janë në kryet klasifikimit, Dinamo, Flamurtari, Besa, Korabi, dhe kemi Skënderbeun, mos harrojmë që është me dy ndeshje mangut, pra dy fitore e qojnë në kuotën e barabartë me Dinamon 18. Por ka një ndeshje shumë vështirë, sepse ka me Flamurtarin. Pra kemi aromë superiore, nivel superior.
Do jetë ndeshë shumë e bukur dhe janë, unë mendoj që bashkë me Dinamon janë tre skuadrat që pretendojnë promocionin. Të fusim shoqërinë tonë edhe Viktor Gjonajn, i cili është drejtor teknik i Tërbunit, por edhe një njohës, shpeshherë ka vizituar dhe ka qenë prezent në studio tona. Viktor, kënaqësi në këtë komunikim. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Naturisht, ju e keni drejtuar Tërbunin edhe me surprizat e mëdha në kategorinë superiore, duke treguar vlera. Por tani jeni në kategorinë e parë, nuk keni pasur ndeshje shumë mirë këtë fundjavë. Si është ende e hidhur? Të dy javët e fundit, të them të drejtën, nuk kemi qenë aty ku kërkohet dhe ku jemi radhitur shpesh gjatë kësaj faze. Prisnim diçka më shumë, jemi të sinqertë, por sporti i tillë është, tani për vetë gabimet tona, një ndemes po na japin edhe arbitrat që nuk janë fare dashamirës, jo me neve, po me rregullat e lojës. Gjithsesi, kjo nuk është një mënyrë për të justifikuar për rezultatet e këtyre dy javëve, por gjërat që ndodhin, shpresojmë që të mos përsëritet, mos bëhen motivi i herpërsëritshëm. Bash, nuk kemi qenë, nuk jemi në skuadrat e preferuara të drejtuese, por kjo nuk da pengon që ne drejtojmë. Viktor, rivaliteti është shumë i madh në këtë kategori, emrat janë të mëdhenj, pikët janë të njeshura, skuadrat duan të dalin dhe t'ikin nga, le të themi, ky kompeticion dhe të ngjiten akoma më lartë, pra, në një kategori më lartë. Si shikon? Në çdo ndeshje tani është një rivalitet i padiskutueshëm, sepse një fitore të ngrejë shumë lartë dhe një humbje të zbret shumë poshtë. Diferencat janë shumë vogla. Kjo faktikisht i shpen kampionatit dhe është një gjë shumë e mirë. Nuk ka skuadra dobta dhe skuadra që janë shumë për elitë, që mund pritën gjithë si humbje dhe fitore. Një korrigjim nga ana ime do bëhet edhe për atë klasifikimin që bëhet ju, se Dinamo nuk ka 18 pikë, por ka 16, sepse ka barazuar sot. Po. Dhe është flamurtarin vendin e parë me 17, që rezultatet janë shumë, pikët janë shumë ngushta me njërin e tjetrën, Shikojmë që 7 skuadrat e para Dinamo ka fituar me Turbinën 2-0, me 2 gola në minutat e fundit. Po, ka fituar pra 2-0 sot. Po pra, Dinamo. Si shikon cilësin, mos o merri me... Jo, si shikon e venin e parë, sepse luhet e mesin dhe... Viktor, si shikon cilësin e këti kampionati? Ka ngritje... Ashtë mirë, se dhe vitën e kaluar nuk ishte pa cilësi kampionatit, se ishte me 16 skuadra, si mi dhe është në 14, dhe cilësi ka dhe këtë vit. Kemi diçka mangësi, të themi sincerisht, në mënyrën e lojës, sepse skuadra që fitojnë ose bëjnë një gol minutat e para ose pjesën e parë, pastaj e zvarrisin. Dhe për këte, them edhe herë që gjyqtarë duhet ndërhyjnë të aspekte që të mosin dhe zvarrisin lojën, sepse bëhet shumë pak lojë efektive. Ja, ba, nuk është puna jo tani, se futbolli është dhe qikë sport burrash, ka për shtriu në çdo moment. Me një zë sërë vetëm burra, se është dhe përbjën, se ka gjelë pjarë. Një ndeshe duko zvarrin në përfush, bën një gollë, se sport është ky, por është një diçka që mund të vendose shumë gjatë një neshe. Dhe arbitrat duhet t'jenë shumë kujdesshëm këto veprime që t'jenë me përcisë. Kush ngjitet në Abiznet Superiore në këndvështrimin tënd? Në këndvështrimin tim, Vlora, Korça dhe Dinamo janë një hapë me përpara se tjera t'jemi të sinqertë. Pastaj vjen grupi i dytë që është Peshkopia, mendoj që jemi edhe ne, mund t'jenë edhe në një skuadër tjetër. Por për tret parat janë kandidate, mendoj që janë kandidate numër një. Viktor, ju jeni një trajner, ju jeni një trajner me eksperiencë, keni e një një mirë të lloj kategorie. Ka një talent, i shikon që nuk shtypi gjithmonë merret me këta të mëdhenjtë dhe nuk shkon? Jo, ka. Unë i ndjeku edhe ndeshjet e tjera, por jo vetëm skuadrës time, ka. Dhe mendoj që do t'hudhet vëmendja dhe këto lojtarët do japën më shumë besim edhe të ekipit e superiore, sepse ka dhe kategoria parë lojtarë mjaftë cilësorë. Dhe kjo është një diçka që ishe ben, do t'ishe be edhe futbolit shqiptarë në përgjësi. Sepse kategoria parë
pak jepet ose jepet me skuadra të reduktuara. Po? Mund, po prapë, nuk kam bulim në dorë, natyrisht. Nuk kam fuqi. Nuk është në vitrinë, nuk është në vitrinë, domethënë aty ku di drita që shkojnë. Edhe kur jepen edhe nga ana se këtë vit ishte planifikuar që të jepen një pjesë ndeshje në kategorisë parë nga ana sport. Por jepet vazhdimisht vetëm Dinamo dhe Flamurtari. E, pas ke pretendime, gjithmonë kritik Viktori. Jo, nuk është pretendim, po pretendimi se bie fjala, un kam lozur me Florën, kam lozur me Korçën, kam lozur me Fierin, kam lozur me Peshkopin, me fjalë që janë skuadra të nivelit të lartë. Dhe asnjë ndeshje nuk ka transmetuar, ato mund të transmetojë vetëm ndeshje që luajnë stadium Dinamo, maksimumi kanë vënë. Po. Borrelin me Lushnjën që janë skuadra, po në skuadra që janë nivelit, unë nuk do t'i parashtoj asnjë. E kuptoj. Kjo është edhe për shkak të infrastrukturës, sepse mund të zgjidhet për të gjithë. Mirë, të falenderoj për këtë ndërhyrje, natyrisht ishet në Ora Sport dhe suksese me ekipin tuaj të Tërbunit. Natyrisht në rezultatet. Kalofshim mirë. Zhupa është një kategori e ngjeshur, ka shumë pretendent, por një hap para, tha, Viktori, Skënderbeu, Dinamo dhe Flamurtari. E këti viti është më e sakt përsa i përket cilësisë të këtyre skuadrave. Tani Flamurtari mendoj që ka bërë një hap shumë të mirë, sepse ka fituar me Dinamo në ndeshjen brenda dhe ndeshjen e fazës dytë e pret Dinamo në Vlorë. Po ashtu ndeshja e nesërme do të japi jashtëzakonisht Flamurtarit, qofse do marrin rezultat pozitiv. Po kështu kemi edhe Skënderbeun që është skuadër pretendente, që ka strukturë shumë të mirë, qoftë në organizim, po qoftë edhe në përbërje. Dhe mendoj që këto tre skuadra do janë kryesore për të qenë pjesë e Superligës për edicionin që vjen. Është i vështirë, Silvio, kategoria e parë ka më shumë shjelm atje? Së drejta kam provu një vit me skuadrën e Vllaznis, kategori të parë. Është shumë e vështirë se normalisht për shkak edhe terreneve. Po. Loja nuk mund bëhet edhe aq efektive sa në kategorinë superiore. Edhe çik më harsh për është, po normalisht që superiore është më vështirë edhe mund të edhe ndryhet më të rënda superiore janë. Ka më të rënda. Po tani janë këto varri janë kamera, nuk është kollaj. Atje sepse superioria na biznes superiore janë vitrinë. Në njëherë aty janë tunel, është errësirë, nuk duket. Jo, me thënë drejtën... E ke parasysh të që ndodhë në tunel? Sot është shumë vështirë me në tunel me gjithë të kamerë, telefonë, e gjithë mund. Dakor, për nuk ka të njëti mbulim. Nuk humë pas gjësë. Jo, nuk ka të njëti mbulim. Nuk ka të njëti mbulim, sepse superiori është tjetër gjë. Me që me ndonë, unë se kam dje. Unë se kam dje. Po, të cemë të, ja, të cemë të, mësoj të sa lojtarë të kategorisë dytë, për shumë, ti e në superior, nuk të i dish. Jo të parën, në të dytën, që lujnë, se nuk i shikon ndeshët, kurse në abisën e superiore të gjithë lojtarës e shikon ndeshët, të jep të gjithë një. Dakor, kemi djelin së të ndeshë, të ka qenë një të shikon. Po pra, po kjo s'do të thotë që me që nuk ka mbulim mediatik, atëre t'i thymë këmbët kundërshtarit. Kjo është... Nuk e thashë shumë këtë. Dakor, po kjo është mentalitet i lënë pas, mendoj unë. Edhe kategoria parë nuk ka nevoj për prezencën e kameras për qenë dinjitoze. Problemi është që infrastruktura, fushat e kategorisë parë nuk janë si superiores. Dhe këtu ka shumë drejtë zore. Dhe kjo kryon probleme. Është në pjesë e nivellit, ajo? Në pjesë në fundit e misionit në kemi bërë dhe do të bëjmë dhe i lidhje me një kolegë shumë nderuar, por nga Kosova, emri nuk po e them, se kam pak leta shikojmë, është një ndër zërat më të mirë radiofonik në Kosovë, absolutisht në radio knaqe shumë kërë e dëgjojnë, sepse ka i timbër, si të ti e nëse ti jetë e këto? Potens? Në ndërgjëzitarët më të mirë në Radio Kosova. Timbrin unik që kishte Kosta Grillo. Dhe gjelemi këtu, sepse duhet të diskutoj pak për Balkanin dhe për shqiptarët e Kosovës që luajnë atje futbol dhe për kamenatit. Që të duke Balkani këtë vit? Me i lëndajnë. Balkani ja rriti dhe te i kaloi qëllimin. Sepse jo vetëm u prezentua për e të parë në Europë, jo vetëm u prezentua për e të parë në fazën e grupeve, por mori dhe rezultate dhe u këthuje nga kompeticioni konferencë ligë. Si vjetë kanë bërë një aferë në Kosovë? Kusë më thaj një që kishe një? Ja, s'ka më. Ja, ja. Ja, mirë Shqipëri. Jo, do më thënë, pëlqenë, t'ka ardhë një sinjal në njerë? Pëlqenë, po s'ka ardhë akoma Mercato, i mbajnë që se kretë. Kam pas para dy videve, kër i... Të kërkuar? Kër i mlegu nga Vllaznia, po kam pas. E kuptaj, qartë. Balkani si të duk zhuba? Ka marë maksimale. Maksimale. Vjosana, që mendimi kishe për performazën Balkanit?
ka bërë një performancë shumë të mirë nga një skuadër vogël, shkoi në një skuadër që është kruajtë historik. Natyrisht Ilir Daja ka luajtur drilon një rol të veçantë, determinant pa diskutim, një punë shumë e mirë së bashku me drejtorin e Xhipi, është bërë një ndërthurje lojtarëve me eksperiencë, mos harrojmë aty është Jashanica, i cili ka qenë dyer pjesë e fazës grupeve me lojtarë rëndësishëm mbrojtje. Okej, okay, le të fusim në shoqërinë tonë edhe Milain Krasniqin. Zoti Krasniqi, përshëndetje. Mirëmbrëma dhe përshëndetje për të gjithë ju në studio dhe të gjithë shikuesit tuaj të mrekullueshëm dhe shumë besnik që i keni. Nga Kosova gjithnjë nga Prishtina është kënaqësi, Milain, kur flasim dhe kemi diskutime të tilla. Ne nuk vajtëm mirë këtu ekipet e Shqipërisë Kupat e Europës, por u ngushëlluam, le të themi, pak me një trajner që vjen nga Tirana, që vajti te Ballkani, u bashkua me shqiptarët e tjerë të Kosovës atje dhe bën shumë mirë në salonet e mëdha të futbollit evropian. Fillimisht dua të them që emisioni juaj vajti shumë mirë sepse e kam dëgjuar që nga fillimi deri këto momente, e sa i përket këtyre ekipeve të Shqipërisë dhe të Kosovës, unë e kam thënë dhe vazhdoj ta potencoj gjithmonë që njësoj duhet të kënaqemi, njësoj duhet ta duam, sepse edhe Ballkani nuk është gjë tjetër përveç se është një klub shqiptar, vjen nga qyteti i Suarekës, natyrisht edhe kur kishte kombinime të të shumta, sikurse që çdo herë kur kemi sukses ne ka kombinime të tokave të shumta shqiptare nga të gjitha trojet, dhe natyrisht në krye me Ilir Dajën që vjen nga Shqipëria, pastaj ndërim me Xhipin që vjen nga Maqedonia e Veriut dhe disa futbollistë të tjerë që po ashtu vijnë nga trojet shqiptare, dhe gjithsesi me djem shumë të ri dhe shumë të talentuar të Kosovës, Ballkani si vjet vërtet jo vetëm që ka bërë krenar Kosovën dhe Shqipërinë, por lirisht mund konstatojmë edhe ato që kemi dëgjuar nga UEFA dhe nga FIFA, që edhe UEFA ka qenë shumë e nderuar që në gjirin e vetë, në fazën e grupeve, e ka pas një skuadër që deri më tash nuk ka arritur ta bëjë askush. Jo sa i përket rezultateve, por sa i përket spektakleve, sepse Ballkani në secilë ndeshje ka dhënë 100% e vet, dhe vërtet spektaklet e Ballkanit kanë qenë ato që e kanë manitur edhe Pragën, edhe Kyrgjin, edhe Sivasin e Turqisë, e bidjeta edhe stadiumin Fadil Vogël. Milain, në fakt, ju po flisni tani dhe këtu në kufje, më vit në i transmitime dhe më duke vete se ku po dëgjoja radio, dhe isha në transmitim direkt dhe arrova të bëja pyetje. Po me që u kujtove që jam në emision, po të bëjmë pyetje. Po. Mund tjetë rasi kë udhtim i Ballkanit në Europë, apo do pasohet nga ekipe tjera nga Kosova, le të themi atje, sepse investimi është prezent në klubet kosovare. Atëherë, i lutem këta mysafirë që jenë në studio, mos të dëgjojnë, sepse dua të them diçka personalisht për juve, do të sulqe. Jeni bërë pak harrestar, dhe nuk më mirë që jeni kështu, se nëse ju kujtohet në një emision që ka qenë jashtëzakonshëm në BIP Sport, i kemi pas disa biseda së bashku dhe ju kam thënë që ekipet e Kosovës shumë shpejt do të ngjiten shumë lartë dhe natyrisht ka arritur edhe përmes Ballkanit, por jo vetëm Ballkanit, sepse pati shkëlqimin e vetë edhe Drita Gjilanit, po s'harrojmë, pavarësisht që pati një kundërshtar jashtëzakonisht fort, mirë po edhe atëherë, do të thotë para se të pranojmë në UEFA dhe në FIFA, ju kam thënë që ekipet e Kosovës do të ngjiten shumë lartë, sepse në Kosovë vërtet janë njerëz e dashuruar ndaj futbollit dhe e duan shumë. Kjo është dëshmuar, jo vetëm me ekipet tona të Kosovës, por është dëshmuar gjithandej, kudo në Evropë, kudo ku ka pasur djemë të rinë nga Kosova, të gjithë kemi qenë në një mendje që djemë të Kosovës vërtet janë shumë të dashuruar. Ma djenë një portal këtu në Kosovë, njëherë nuk ishte nxjerrë në një kontest një titull, Kinson kam thënë që edhe nëna tona luajt futbol Kosovë, sepse këtu e duan të gjithë futbolin. Jo, në fakt edhe nëna tona, sepse edhe në Shkodër këtu vllaznia është në Champions League tani, ke parasysh, vajza janë ato. Dhe dikush nga ato do jetë nëna nesër, e duan futbolin dhe këto. Pikrisht, të desha të them sepse kam djegur edhe vllaznin dhe vërtet kjo është mrekullia vetë, kur shef vllaznin vetëm me emrat që është përballur, natyrisht kur shef Ballkanin se si është paraqitur, unë madje edhe kjo gritja shumë e lartë e kampionatit Kosovës e ka bërë të vetën, sepse asnjëherë në historinë nuk kemi qenë kaq lart në renditjen e UEFA-s, në renditjen e fundit që ka UEFA, dikur në vendin e 33-të që zgaboi. Fantastike. Kosova ka bërë një hap gjigant në këtë drejtim. Natyrisht kanë pritur shumë të tepër nga ekipet e Shqipërisë. Zoti Milain. Po. Daja nuk bëri thon këtu në Shqipëri nuk bëri ajër te Partizani dhe te Tirana. Te dy klubet më të mëdha nuk arriti do të bëjë. Vjen në Kosovë, shkon te Suareka,
merr një ekip e nxjerr kampion, nga ana tjetër e çon në Europë dhe kap da atje rezultate të paimagjinueshme. Mund ma shpjegosh jo si gazetar i Kosovës, por si gazetar shqiptar, ti vjen shumë shpesh në Tiranë, në Shqipëri, e një shumë mirë ambientin këtu dhe natyrisht te ai blogu jot i shënimeve ke dalë në dy konkluzione. Pse ndodh kjo? Atëherë kështu, nuk po flas fare si gazetar, as si Kosovës, as si Shqipëris, po flas si njëri që kam qenë shumë afër, edhe me ekipin e Ballkanit, në të gjitha ndeshjet ku ka luajtur Ballkani, madje Ilir Dajën e njoh shumë mirë, njoh edhe nga Skënderbeu, njoh kur ka qenë, e kam përcjell fakt, edhe kur ka qenë tek Partizani, por dua të them diçka që Ilir Daja me kohë është veçuar nga të gjithë trajnerët e Shqipërisë. Me kohë njerëzit dhe ekspertët e kanë vërejtur që ai është një njeri i jashtëzakonshëm, mbi të gjitha është njeri i jashtëzakonshëm, sepse natyrisht strategjia e tij e punës nuk është vetëm loja e futbollit, por thjesht ajo arritja brenda ekipit që të krijojë një kompaktësi të jashtëzakonshme, që të krijojë një familje. Unë vetëm një fjali të ti, do të them që e diskutonim bashkë në aeroport dhe risa këte e gjëshim nga të gjia, më drejtua kështu. Tha, ju kam thënë qunënve që nuk dua të me mbani mend për njeri të mirë, po dua të me mbani mend për një njeri që ju kam ndihmuar të arrini suksese. Dhe unë besoj që vetëm kjo thënie e tij vlen për ta përshkruar më së miri Ilir Dajën, dhe unë besoj që nuk do të jetë Ballkani i fundit që Ilir Dajja arrin. Po, natyrisht. Mlaim, ishte fantastike si gjithnjë biseda me ju, dhe ku di unë, është e vështirë të ndahesh sepse gjithmonë prodhon dhe jepi dera, jep lajme, jep të bisedat me trajnerët. Po. Rreth boksit, sepse më bëri përshtypje boksieri që keni në studio. Me Çonysa. Po, duke qenë se ne në Kosovë kemi shumë përvojë me boksin dhe besoj që e din në gjithë Shqipëria, din gjithë të gjithë që Kosova, po më mirë themi ekipit i Kuri Prishtinës, ka qenë 5 herë kampion i Gustavis me super yje që kanë marrë dhe medalje olimpike dhe kanë qenë vërtet të yje të mëdhenj të boksit, legenda të boksit, jo vetëm Kosovës, por edhe mbar botës, dhe për këto organizimet që po mbahen, vërtet më pëlqeu sepse nuk kam parë ndonjëherë një boksier kaq korrekt i cili e saktëson sakt, sepse disa herë kam pasur vërejtjet e mia në këto organizimet e boksit që unë ndryshe nuk i kam quajtur asnjëherë, por thjesht janë spektakle të qejfit, ku mund të shkojë njeriu dhe mund të kënaqet, por në asnjë mënyrë nuk mund të konsiderohen si kampion botës, siç ka ndodhur edhe në disa raste shumë të vogla në Kosovë, por ndoshta edhe pak më tepër në Shqipëri, sepse kjo është shumë e thjeshtë për të studiuar, madje unë gjithmonë kam thënë që vetëm duhet të shikohet ai promotori që organizon meçin dhe duhet të shikohet a janë të tri federatave kryesore të boksit apo jo, sepse vërtet ne jemi mërzitur gjithmonë me këto tituj. Okay. Në boks edhe në sportet tjera të tarake. Të falenderojmë Milaim për këtë ndërlyrje, natyrisht edhe për Nelson. Milaimin e ke direkt nga Kosova. Nga Prishtina dha komplimente. Në bëhet qefi që ka njerëz që në kuptojnë, po këtën të një pas të do sensibilizohet dhe pjesa tjetër, besoj. Ishte krasi. Ok, ishte Milaim me krasniki, falenderit Milaim, ne do jemi sërish, falenderit për këtë ndërlyrje. Eno, për të mbyllur gjithë edhe futbolin Kosovë, ka bërë hapa, duhet, naturisht ne të ndjekim shembullin e Ballkanit tashmë. Hapa Garopan, shiko, Ballkani ndoj që shëmbullin në Skënderbeut, po, që ne shëmbullit i kemi, nuk kemi pse i marim as nga Kosova, as nga vënd tjetër, ne shëmbullit i kemi. Pa. Duhet thjesht të përsërisim, të kujtojmë edhe njerë se marim pjesën e mirë të shëmbullit. I kemi arru, pa tjetër, pa tjetër. Mua më bëtë qefi që edhe Ballkani dhe Kosova është futur në këtë rrugën e suksesit të Europian. Urime ke një regjia, urime ke. Faleminderit. Okej, e mbyllim me, do fitosh të vim ne, ta presim biletën, të vim me, që datë ishte? 13. 13. 13. 18.00. 13. Po sa s'ka bileta? Jo, me dakor, një biletë, për në marim akreditim, më gazetar të këtë. Duhet me këtë. Për gazetar. Do kemë knajtësin që ju të njekë një këtë neshje, por nuk mundë me thonë që do fitoj, sepse nuk do të regosha i drejt me vetën, as me as i gjo, por që shpresoj që do fitoj, këtë nuk e më shehi. Normalisht. Shpresoj edhe po stërvitemi që të fitojmë. Që vetë i shkon në ndeshje boks, të shkosh? Jo, me thonë drejtën atje, të pallati sportit do shkoj, nga televizori do ndjekin që shkoj. Oke, qartë, bugur. Pa tjera se në të që shumë. Qa të katëroti këtë vit? Që ta mbyllim, se është e fundit, pytje fundit. Shpresoj të 5 qasipër. Të 5 qasipër, mirë. Drilon, kush fiton ndeshjen e boksit? Unë kam diskutuar me Nelsonin, më ka thënë që ishë një kundështar shumë i fortë, 4 raundet e para duhet kemë kujdes. Po t'i kalujem me sukses ato,
shojmë. Vendej ndeshje për të mos u humbur Altin. Vjosana. Do shkosh Vjosana? Patjetër që po. Të dielën. Boks apo ti ku ke sportin e preferuar? S'kam pyet. Futbollin. Futbollin. Por që kemi filluar ta ndjekim dhe boksin në aktivitetet e shumta që janë bërë. Po pse pëlqejnë këto peshat e rënda, ndonë nuk pëlqejnë këto peshat pubul, 50 kg, 60 kg. Këto voleybol, këto. Në jo në boks, në boks, nuk e di. Zhupa, pse pëlqejnë këto gjithmonë? Se kam kuptu këtë. Ndoshta janë më fuqishëm. Ai bëri një shpejt sepse bombson e ke kaluar, më thon. Pesha rënd tha mund ta humbësh dhe 10 sekondat e fundit ndeshje. Kështu që jam 10 sekondat e fundit, pikrisht. Ke shikon ndje këto bokset? Shumë pak. Të falenderoj që ishe me ne. Faleminderit Zhupa, Vjosana, Drilon, faleminderit që je gjithnjë me lajmet prezent. Ena, faleminderit që ishit pjesë e jona, Nelson gjithashtu, dhe Silvia, faleminderit që ishit pjesë e jona. Ju falenderojmë dhe juve për shikueshmërinë. Deri herën tjetër, ju të kaloni shumë bukur. Natën e mirë. Natën e mirë.